dashur teleshikues, mirë mbrëma. Alpazar Televizion ju uron të gjithë shqiptarëve një vit të ri të gëzuar, me shëndet e plot lumturi. Gëzuar vitin e ri 2021. Vim sonte në këtë natë të parë të vitit me një buqet urimi, plot humor dhe një program të larmishëm. Vim me personazhet tuaj preferuar dhe me numra të rinj, të cilat jam e sigurt që do t'ju mbërthejnë përpara ekranit tonë. Dy showt për Puqen dhe Llafi Story kanë rezervuar pa fund surpriza. Ndërko, djeli pas ditës jam e sigur që dhjë mbush plot me shpres pasi është tëftuar astrologja. Në sajmë sajmë me thethen do të kemi son të një moderatore shumë të dashur për ju. Ndërko, Anea Val, qëfar urimi ka zgjedhur për ju sonte? Për të zbuluar të gjitha këto ju duhet që ndroni para ekranit të Alpazar Televizion. Ne vim të kju me plot të qeshura, pasi një dit pa të qeshura është thjesht një dit e quar dëmë. Dhe të vim plot humor si një tingëllim e cila do të qëshuroj të gjitha jetët tona për gjatë 2021-shit. Ju uroj që të shijoni çdo gjë të mrekullueshme që ju meritoni. Gëzuar! Mirëmbrëma të dashur miq. Stafi Alpazar Televizion ju uron gëzuar vitin e ri 2021. Atmosfera e festës së ndrimit të viteve është ndjerë anë mban vendit. Qytete si Korça, Gjirokastra, Vlora, Saranda janë kthyer në qendra të argëtimit për qindra e qindra qytetar që zgjodhën të kalonin ndrimin e viteve në këto vende. Por se si u prit 2021-shi, le të lidhemi me të dërguarit tanë në terren. Lidhemi me Dibrën. Dibra, si më dëgjon? Përshëndetje studio, si asut. Njerë si filim, desha të uroj, isha la një vit sa më i marë. Do zoti me sa më të mëra. Qështu thomë, unë e të hajë, nuk e di, në ka ardhë më e të hunës. Jemi lodhë, hinë mrena, dil jashtë, bonë shkëtë, mos bonë shatomë, shelë sajtë, hapë sajtë, zdi shishë më u thonë. Po, vaksinën e presime në isha la, do në zoti na vëjnë sa më vrekë. A janë optimist Dibranët për këtë vit të ri? Jo, nuk ka pëmpis këto, për që shë duhet ju? Optimist. Që shë kjo? Nga qëfar vëndi bo fletë në këto momente? Ka shpëja jemi jem të folë. Dhe ku e ke shtëpin? Tas tiri. Po atërë pëse po fletë ti për Dibër, ndërko që nuk je në Dibër? Po fola me një shoshën teme, e na jo më tha, ishala një vit sa ma i marë për ju, për mu e në për kretë. Për Dibrën ka Tirona, u përshëndeti. Ua, sa në atrashi. Lidhemi me Gjirokastrën. Gjirokastra, si më dëgjon? Mirë, mos, si unë grisët juve. Mirë, a dhe gëzuar, po pashta, gëzuar. Erdi më në funa, erdi. Qiteti inë dhe qitetet e përrethë Gjirokastrës e priten me entuziazëm të mathë vitin e ri që hiri. Ore, një pjetë e kisha unë. Kë viti ri që hiri, po hiri gjithi, apo pak? Po viti ri kur vjen, i gjithi vjen, si thua ti? E po shikirë, more, shikirë, thuaja, se njaj si ato i vestimet që vinë nga Tirana, vinë në 10 lekë dhe sosën 10 lekë. Më kuptohë e apo jo, se këta të rjepin, më të rjepin, e fusin dorë në qipë dhe marë gjithë qipin. A e hapët thesin e dhuratave? Po që thua, më pasha, që thua? Në thes kur futin dorën, kapi ma të që kemi kapur dhe i taninaj. Gëzuar dhe mbar ki vitë, më. Pra, si pas ju është ka ardhur, apo jo vit i ri? Po që di të thomë, më i ziu, di që vitin e ri e ka ndaluar në polici, më thonë. Atërë, regjia, ju lutem, ndjekim kronikën se si vit i ri është ndaluar nga policia. Ej, Gjordi, i ke uzuar tërë policët në tërë pikat kovitare që të kënë një kontrol të imësishëm, se qasë po në futit tu? Po, Shavatani, Gjokto, repa me rakë se jëjë këmë zu të hapin një sret, për në vesht të hapin kusht kalonë. A gjoj të di, unë për të më shu, që as miza më eskaloj pa kontrolur. Miza? Jo për mizën së më ke thonë gjë, orti. Pse, në miza të më vej kontrolu,
Oh, nena, i mi me baba, soj, oh, që shë njësa unë këte vitëve. Po sa i trash jere. Bëna shaka, o, shef Vatani. Pse te a kujtohë se se diu se Miza s'ka pashaport, Miza s'ka në vëj për aeroport, tërti. E kopa! Qa është kjo? Po godion, viti rrithët. E dzuna ndogon kakadhis, të orë për i gajqie. Që kje? Viti i ri. Qa ta i? A sho, e? Viti i ri me tonë këtë mjekër. A u i ri të me. Që kje me? Viti i ri. Vashe Vatani, ki dhe jetë onë e haldut, onë e kontrabandist. Se këto veshën për vitri i këshu, e në vjedhin o në i bank, o në i qindër trektare. Këta se si njëfim tane, a? A vë mu ashtu mduket si mashtrus. Që mirë dërim, ikë vazhë dhe ti. A, ikë ura? Po, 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 pa prëmë, pa mirë akëfare. Mirë u pashim. Ajde. Nga vjenë shumë? Nga 2020. Jo, jo. Nga 2020, a? Po. E, sa vjeqe ti? Sot kam lindur. Shiko, shiko, pa s'ka t'i nërë sot kje? Po. E ki një ndirë? Si mërë sot ke lindë te? I betoa. Sot ke lindë te në me mjekër? Gjurit. Një pa kalama me mjekër dje. Një diqë me mjekër ka i zëty e? Po jo, neve lindim si të gjithë të tjerët. Ja, ja. Por kur shofim halet dhe problemet e njerëzve, na zbardhet mjekra direkt dhe në arritet. Gjo, hërte, hërte vitiri, pashe. I qatë mjekër e leket, dhe në lesh 2021 për gjimë, se dëhinje direkt 2022, se me këtë mjekër si ke, e këshu si e pjak të ka për të dzonë e koronë. E si ke këtë mjekër ndi? Ta kam një ndi? E të upë, upë, upë. Dhe pashtë të për një tjeti, e se gjendë. O, gjo këtu, ta i ke edhe ndi? Kjo është fest. Kam sil dhuratat për popullin, për shqiptarët. Shko, shko, po se si dhuratare? Si, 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 pas ta në do. Sa shikoj mje? Pa tjetë. Me dhurata, a? Ja, një minut. Atëherë. Ka është ajori? Që e këtë të pje? Gjiton. Që duham atë njerë? Mos të trëmdi, mos të trëmdi, nuk është për ju kë. Për ke? Kë është për zgjedhjet e 25 prillit, se po afrohet prillit. Po shë në duhet rritëllin e orte për... Po si së duhet ju, shqiptarët ju e kini fiksim që të ndisni fushatat me rritëll, t'i vini zjarë. Se, vërtet në duhet e? Ma, që në lek ta, ma e, iqe, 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 iqe re ta ip. Iqe që në lek tu e vla. Una qasë në orte. Në në qaj. Las, jo, jo, jo. A për 25 prillin, ha? Êshtë për 25 prillin. Po, që shka e qeta në i gjëtë bukur për ne atë? Kam sil edhe liber. Ja, libra nuk doam, rikë libra. Si të bëhesh milioner. Jo. Si, si? Që është? Libër si të bëhesh milioner. Bjerë dy libra mua se të bëhem... Bjerë e kojeti, do marrë dy libra mua se të bëhem miliarder. Bjerë dy libra. Një minut, të thamë një gjëhonë. Na të regote e se si bëhesh milioner, se sonë rem të lezu libri, se në është të lezim libri, në në kanë hu milionat e lekve, orë të shëtsh. Jo, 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 një në ka mund të dy, bëhem miliarder. Për këto që ishë jo në këto? Kjo është budjeti i Shqipërisë. A që pake? Po sigurisht. Sa borxhe ka marrë shteti juaj, ne shqiptare do t'je në 2050-ën. Na mire këte, na të... Budjeti takon. Ma më tregoma, ma më tregoma budjetin gjove. Na këtu, ne i këshu për vaksinë, na ke prur një gjë, një vaksinë? Nuk kam cilë asgjë për vaksinën, po ju kam cilë një kartolinë. Kartolinë? Po. Shqiptar, ku dësi jeni, mos e rroni hiq. Ishim në Gjirokastër dhe kalojmë direkt në Korç. Korça gëzuar. Gëzuar, bre, gëzuar. Gëzuar, Laqi, edhe nga ne, por nga na flisni. Të të them nga Korça të gënjej, në qafthanë jam. Ore, ju të Tiranës nuk i një pun tjetëra. Se, Laqi, në shpjegot që farë ka ndodhur. Asgja, bra, asgja e s'ka ndodhur. Kam për korshari s'ka në korshë. Na e kini mbushur plot me Tiranës. Kemi dal nga shtëpit që në 22 djetor,
atëhere u pushtuam. E kuptoj, po besoj sot do të largohen. Ata largohen, po do të lënë virusin brenda. Prandaj ne jemi në qafthan ku kemi ngritur pikën e ndalimit për makinat që vinë nga Tirana. Ju ftoj të ndiqni kronikën që regjistrova sot. Në rregull, le të ndjekim kronikën. Ju thashë që të kishim ardhur sa më përpara? Jo, ne duam ta ampaçe. Urdhro, kush e di sa ka nyrë, tash ajde kapë. Ne mirë ka nyrë, sa ka nyrë, të tjerët nuk do t'i lëmë ne të hynë. Kaq është e thjeshtë. Ua, po bëhet shumë. Më shërbet kështu këtu, më shërbet kështu. Shën këta të Tiranës, më shërë që s'kam të shtunë të djelë këta në Tiranë. Po në ambytën më të tërë. Në kërë që këta, në kërë që të tërë këta. Vete virus, më vete virus. Ore, ga sot e tu tje në gleshtë të dojnë në kërë që. Sa të jemi në këtu, lafës betë ujnë. Se e qërë u bëmë ne. Se shërë janë të. Ka zili virusin këta nga Tirana, na i zilini në kërë që. E shë më shërë Bra pa këtheva të qajtë. Shë neve do lamë vetëm ata që kanë tampon, ka? Ose ata që kanë që njerë më përpara. Po, po vetëm po të na i tregojnë. Sigurisht. D'akord? Sigurisht. Qajtë u bëmë, në u bëmë si kem të edhisë këtu i retejle. Një makinë turisa, turisa. Ri drejt, serios. Drejt, e? Opa, njërë, opa, njërë. Si nga lunë të mirë. Mirë, si një vëmire. Pse keni blokur ungën e makinë, se du me kalune. O, që kemi njërë gëzuar. Mirë, falë mirë, gëzuar, gëzuar. Qilja? Për ku i njo? Për në korç. Në korç, a? Do festojmë vitin e rinjë. A, shumë mirë. Shumë mirë, shumë mirë. Por nuk ju lemë dot. Se? Nuk ju lemë dot. Se, mo? E para njërë, korçja është plot, e dyta, ore, me origine të pjesë, gajin juve se... Nga e folur asin nga Shkodra, mu duket. Sa lidi kemi në me Shkodra, mu? Ne jemi nga Tirana. Opa, nga Tirana. E ka të rrë, se shoku im këshu e besha ka në gjithmonë, mu. Edhi shoku im ka të ropoj, a i dha kësi më duke shtisi nga konis poni. Ta ka qefi da jatë. Se një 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 Dhe kalosh në bitë rupin tim, e se e di qërë ndodhe po kalove këtu, qëkoj këtu. Moso tash. O, tashi të nëzirim armët, të vritemi mes njeri tjetëri. O, hape një rrugën se do ikim, po ju them. Hape një rrugën me të mirë, kaq. Moj më falë, ti që do vesh, qërë do bani në kosh? Qërë do besh? Po i ko shkoni? Po shkoni më në librash, di gjom një më. E, po vaj të tiri... E, një minut të pysë, unë që s'na leni me kaluju, që n'a bëni që... Ju të politisini, a ku shjeni, se s'po ju njofën të shi. Pare, shimo kë, edhe në gabim, edhe në kërkon e logari, birazer, bra pa ktheu, po të thebre, qarë do në korqë. Bra pa ktheu, për pëse me qa keni ju që si në korqë, që s'na leni me me shku në korqë? O, ti, shokui, ne jemi tre korqarë, edhe ti nuk futesh do në korqë, se e Tiranës. Ikë mergluan edhe njështë. Qa të kremi ka se jam tirojnës, pëse nuk futim të? Po, si virusin ti me birozer? Ka virusi thua ti ma, e, digjo, e kemi kaluar virusin e, mund të kalojnë të ai? Tamponkën! Kini tampon, përgjigje. Tampon. Të të taj apë një këtë. Meri të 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 më qëna, e, e. E, hape një bërë të bërë të bërë të bërë të bërë. Ore, zotri, do të ambash gruan apo? E, po kemi rezervuar ma, o zotri, e, keni trun kokë apo ja? Ku ke rezervuar ti ma? Si ku kam rezervuar? Ku ke rezervuar? Se po ti do t'jap logari, unë ku kam rezervuar? Po si s'do m'japë shdo gari, po mua me kanë zirë nga shpiti time me. O qëna, e ti zotë puna, e, kemi pak u Për ke paguar t'jo? Kemi pengu t'paret! Po ja, ose ke paguar leket të sëmure mu, se ke paguar leket t'ja. Me reguar në dhe një. Mi, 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 hape në rrugën zdo vemi në korqë. Du kape truga i natë vi. Ti sjarojnë me dy gjera. Shumë ka. Ti sjarojnë me dy gjera. Librashdi, ka hotele. Ik libre në librashdi, zhdoni në korqë. Nuk shkem korqë, më dikim po gradecë, në qenë problemi ka. Po gradecë, e. E futët ju virusin në Pogradec. Ku do lajemi në të korqës apo në katedralja në Shatërvani? Ke mend të tja? Ashtu e. Po si? A be, ti të ose i regulloju në situatë. Dijoni, më shë mboni të kaloj këshu me nevra, se për zotin e madhë kam i bo puna shumë kishë farë. Më të toni pastaj. Me dëgjojnë shikë mua se këta vetëm bërtasin. E, fënë. Qërë do bëni në korqë juve? Do bëm gjithi. Gjithi po ju pretë në pazari. S'po ju pretë.
Dizo gruan Maskare A ju thash mës Qincina Na lovët Ishte e femër pa do t'i kisha ran Ore Po një shakan nuk bëjnë këta të Tiranës Pare me brazit mare Vazhdoj me Shkodrën Shkodra më dëgjon Mirëmbrëma Për shumë vjet vitin e ri Ardhi vitin e ri Jalë në Shkodrë Ajt ma kështu Po na thua i si është atmosfera në Shkodrë Atmosfera për tokë, këtë morë burë, nuk ka kërkushtu, veç unë që jam i tu në rruga, një 3-4 vitë që i kam përbol, që im kuan morë për budol, dhe këta, hajtë mo, viti ri mo. Po nuk e uroni njëri tjetri në Shkodër? Po morë po, të uroni në copë, këtë të uru mo, uroni shumë e kame me durën e për shpia. Oh, ikë morë! Oh, uri me viti në ri! Ishim me qenin në Shkodër. Rikthehemi tek atmosfera festive që ka përgatitur Alpazar Televizion për sot. Shikim të këndshëm. Mi dy shefa, s'ke ardhura? A, koma, qaj. Jo, mi se kalova dhe s'të pash, ndaj. Qa atë që s'na pe, e? Ty qa dy se. Të në Antigoni që të bëja pelin edhe kush mungon të raportoj një për një kaq. Dezo? O, mi dy se. A dy kush t'ka bo dhejtoresht mungese vase? Me i telefon që fësht si fishek qisi ashta. A, vashë? Vashë. Medan. Qa që ke pjespelos këshu t'i gja, ha? Që ke bo t'i këshuri? Normal me. Jo, me se kur rishë ati këta volina.
pa flok pa krafme, kaptinën pa lama. A dashme, o, dyshe, kaptinën pa la, se kam pas as një herë unë. Edhe flokët e pa kref në një herë, po ndodhë, se njerëz gjallë jemi, edhe kemi nesa. E pra, po pra veshje, unë kam qënë shëmbull në punë. Po pra, për këtë herë në kisha, e në unë, edhe po më lehe hati, jo më gjithë nerva. Po qa kemi të me nerva, si qa kemi, kush ka nervozuar? Antigonin ka jo. Se? I ka thërrit qëtë gjithë për më lehe bordi. Veç muja. U ka, që për një kushe di që halli ka pasë. Këdallë, këdallë. Po, kur fshisha, lajsha, e pastrojsha, aty ke gjomi me shtu, më për kështu, fort e fort, i e pësha me një mu në sajtë, e në gjonet. A këto, s'më të rriska në mu. A më mirë... Jem të rezidja, për ja? Po, mirë mi mos u mërzitë, o, dyshe, se kushe di që halli ka pasë, kushe di që pune. A, më në gru, më kallë zoti mu halët e asajtë. Bo, si kur ka gjithë botën dërë. Burri vetë me ka dy dëshnore, kamrata. O, dyshe, dëgjo mua, këto janë lafe dhe thashe theme. Mos u merë me lafe, mos i besa. Kuj ti thu lafe time? Kuj ti thu time? Mu pa më thua? Po ty. Po du gjitha kanë ka njime. E zeza. Ha, tre herë, tet herë po dush. E zeza. Vete. Qa thua mi dyshe? Vete shumë kom një lpa dëshnore, e na i... Për dhe rast të lajmeve. Ty që a dyse, ku shë di që thonë për mua? Pa, pa, ku shë di që thonë. Ama në dezo, pa ku shë ta lutë ty vë gru. Ama në dyse. Vec pëntori s'kenës të. Ej, zot, në rrët. Si a dyse që? Gjoj, gjoj, si e një, më falni, se jam pak bënë. A shu, e vona? Për moj dyse, hë, shpetë, shfer këdo? Ehe, po do bëjtë bërdi! Po ato i kemi, po s'kemi që bëjmë. A të asuj. Ha, po mos u mërmi me njerëz i sa të shmene. A qatë mërëm, mas u ratë të tapë? E. Atëherë jemi mbledhur sot për diskutuar për programin e vitit të ri. Ne para prakisht kemi biseduar dhe në WhatsApp bashkë, tani thështë mirë që të hedhim idet që kemi menduar. Plis një apur e mos e ruani, pa emocione. Me leje? Po, po të thëmë. Tani unë si drejtoreshe programacionit televizorit, mendoj se emisioni im sa im sajtë këtë një hapsir më të madhe, sepse për vëtë ndishim shumë, në Fransat më kanë shkujtë e thethe, a mënë se te në knash shumë, zetën e një 5-6 minuta emisionin, se knashmi me te. E kërkan vetë publiku, jo përshka. Ua ti, thethe, na shi do flasim për vitin e ri, apo do bëjmë mbledhje. Mire ke aqë minuta sa e ke atë emisionin. Nuk duan mbledhje popullë, e kupton apo jo? Duan spektakla, spektakla. Qa bet me atë spektaklin, lafe e story, qa e ka jo? Po, zëti president, kemi menduar për natën speciale, një mbrëmje spektakulari do zjasë shumë më shumë se sa gjithmonë edhe jam e sigur që do tjetë super. Dakor, po më të gjohë mua se u me ruan njërzit tonë, më kanë marë shokë e miqë në, ure, meri një atë zmeraldon, qa e keni atë djalin, të maloset me në njënë, putin në një hotel atë një, o të shkepe në ujtë dhe a i djalin, plasë jo, ja plasët zëmërën tani. E kej dendi për qaflet emision? Plasën një që e shikojmë jo. More tjet, kej dendi për qaflet emision janë për jo, është kundër dhunës ndaj grave. Po qa dhune me gjitha to fëmra aty, vati 3 java, 4 javë, tjatri, me sytë në qelje. Po, jo, ta shumë si apë të kohë. U grisi pandalonet. Të lutem, ka mundësi? Dakor. Dhe drejtosh ti apo unë? Jo, dakor, drejtoj e ti. Shopra, tani, Josefina, ju të përpuqen, qa do bëni? Atëherë, duke qenë njësoj me... Jo, absolutisht, emisioni jonë bën diferencën gjithmonë. Duke qënë se Love Story do tjetë me datën 1, ne kemi mënduar që dimi me datën 31. Më falë, kushtë të sa ne jemi emisioni mëj sukses, shumë kemi kapur 276 milion. Ne e vetëm 4 puntata i kapëm 230 milion, pa tjetër do tjemi me 31, është vendosur për gjërë, e kemi të mënduar kënë që qënë. Ore, qapë, ore, qapë, ore, syrin tim, kështu, apo do një t'ju amulqit, kështu si qatë, të më bjën nevrat mua. Ona, e bërë ka sa panku, që shkjo mulqit? Për pa pike edukate, keni gjelozira me njëra atjatrën, atje jash, jo këtu në tavolin, folla unë të ngri gjallpri. O gjallpri. E, po, nashi, e me ty e kami që ke natin. Po. Ti e shumë e mirë për vete, po, e ke digjineruar pak emisionin. Se?
Po se që ke marrë një në mosh të babajtime aty, vjen edhe ai kërkon tëmra të përpuqet. Se që edhe një atje me kaçurela, si kur i ka rënë dinamiti në kasht. Lë që ke këto tani. Po bëni o ta mama aty. Po shkoll, ti ka një tik aty. Ti je president apo çfarë drejtë jetë? Po president do jam, çfarë jam? Kush e bëri këtë televizor që më pyet mua? Ti nuk shef televizor, more nga ai ditë gjitha këto gjëra. Vërtet që nuk shikoj. Po kam edhe unë njërës që shikojnë televizor. Këta pas këti këshu. E qa, do nëzirë, dyshen tani. Dyshen tani. Dyshen, lutë e majtë pak. Lërë, në shiqen nga tron, lërë të punoj ma vrija. Lërë të ajnë të buk në aldin e vetë. Nuk për i bëjgjë. Po lërë në shiqen. Po mirë pra? Shilpsina. Ndone, më fërëta... Ja, të gëndë... Regullo frimarjen, mos ashtu. Ja, ja. Po, të thërrita, dyshe. Isha me emocione. Isha të punu, të boca, përgatitë për vitin e ri, e në ty të vuna i vazo me lule kryshlindja ka zyrë. E vurat e lule kuqet e zyra ime? Kuqa. Shumë mirë, se më përqet. Ta mundësit ashtu? Dakor, të. Dyshe më thuaj pak, kush të ka autorizuar ty të japësh opinione rreth spektakleve që bëjmë ne këtu në televizion? Këqa. Uri, jam vete, unë të merë më lafë. Parë zëtë në modë, fare kush ka shpith, o do jetë në i qëllëpsin femër, o në i gamor mashkull. O dyshe. Kuaja, thuaja në sy, dyshe se ja ku e ke. O dyshe, po a nuk më ke thënë mua ti. A, Gjone? Gjone, pa. Fani, pa, për unë me Gjone në kom tjetër rapart. Ose na di gjinerove të me thosh mua gomar tjo. Ja, që e qëllër qofti. A jo më quen homoseksual. Po për zotin, a i ba përtër, që menimi ke për programit televizorit, e në unë në dhe shmenimin tim, ka që i? Dakor, ti ka oti dyshe, në regu, ik në shi, ik. Ik shiko punën tënde. Ik e dishe në kërdis, kur të felish në altë e përsh, se je bëhimi një zirë, dilme një qeter, në smeret vërsh të kushë shë lafin, lafazane, drishë. Po pra. A, qëllëpsin. Qëllëpsin je. A di pësa je qëllëpsin? Ishtë duk. Për zëtë në mëdha, sa unë kom, qa kom, ti thejmë gjithë gjithë më kokër lëkë, synet. Duk është, duk. Asë gjo nuk të më të kërë. Goca, goca. Ja. Mos më ljotëm. Më mbjem qafë këtë. Apo më shetë për jashtë njërë, se për i një këtu. Në asjaroni pak të farë gjyra shkini bashkë, pëse se duroni të të njëra ti. Ja, mund këtu, dushe, qa problemi ke? Problem keni? Thoja vëllajt këtu. Ajo më ka i notë. Për zotin. Po, dushe ke i nuk kalon komë robi pa ja shkrujt emrin të tetrat dhe të shmuaja. A në gjëni me shishtët, më të kërë marë shkrujtme. Po të gjithi qitë e këtë titrat. Qasë të dishe, qasë ju të sani ti. I ke qitë. Të të qesën të këtë titrat, për të e kokra pastrusës me isha i të fëllit ti. Pastrusës atëm. Sa unë jam shefja brigadimet. Ja, se mës tjetë gjoni këtu, a disi t'ja pëfjek në dërë, për hatri gjoni. Reta shë, në vjetë shumë në natë. Me qenë se që e ka punë në këshu, me thonë të drejten. Unë prish kam punë në këtë televizor, unë ju nuk ditë që ju pas kam bo, që për mbinim qafë, jap dërejqë. A vashti moj, po Leona shi dërejqë ti. O, dyshe, më ke mua këtu. O, the. Po së su ba taja, se sa ja shkojte ëmrin dhe kësaja. Qa janë titat? E disi lëvrinë ato ajtë shpejt, sa të meren mëndë. Mua më ka zënë, si kur më zuri makina, një qilje zëva. Ikin të të. Shem ka zhjetë, më njën sa të shkruja se të vrave, shetë të rrisat më ja shkruja se të vrave. Mirë, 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 mirë se do i zgjidhim dyshe, do flasim pastaj. Iko dyshe, iko motra, iko motra. Kure bërë motër? Ndakor, e të vazhdojnë... Atëherë, si që lam, po mendoja që shohun ta quajmë Maskara 2020 qjao. Bashkra po mas edhe më njanë ato. Êshtë me dy kuptime, Gjoni, edhe Maskara, që është viti keqë, po edhe Maska Biera. Ndakor, unë dhe t'i futim edhe kona, t'i të dalja në besa ime. Po, shumë, në zjerë i t'i cotë edhe shalim për jashtë, e në besa jote edhe t'a piko. Qa patet jo... Po të ashtë ju ne themi humor, show që të mbajt, publiku të thua motit, që lidhja ka motit aty? E, mirë, ndakort.
bëjmë na një qik humor atje. Si humor? Qa do me thënë me humor? Po si, s'kuptonë humor tja. Po galat, o kështu gjëra. Ti qeshi, Mileti. Po të tash me këto spektaklet, këto i qikin, gjokës pak. E morën vesh, e morën. Edhe humor të qkryen, njëzit qplajen. Ta arrojnë se pak stres kanë akumbulluar, o. Qa kam vërë? Akumbulluar. Shkon më rushja lalës, me dimit të barë.
gjithve, kudo që na ndiqni, ja tek jemi në këtë natë speciale, në natën e parë të këtij viti të ri me La Festori dhe unë dua një duartrokitje nga të gjithë këtu, me që publik nuk kemi. Gëzuar të gjithve, gëzuar ju që na keni ndjekur, ju që na keni mbështetur, ju që na keni bërë të ndihemi sikur i jemi vetëm ne dhe nuk ka njëri tjetër, me vërtet nuk ka njëri tjetër ose të tjerët në fakt nuk duhet i llogarisim fare, kështu e mendojmë ne. Vim me plot surpriza, nuk dua të harroj pa përmendur që jemi plot 250 milion klikime në gjithë botën, po ndiqemi në 185 shtete në të gjithë botën dhe madje një lajm që sapo më kanë bërritur ne po ndiqemi live edhe në Timorin Lindor, po na ndjek me zi ka pritur këtë natë speciale sepse sigurisht vetëm ne dim të dhurojmë emocionet forta, të vërteta dhe të paimagjinueshme. Unë nuk dua të hum as pak kohë, sepse është një natë që nuk duhet humbur vërtet, por përpara se të kaloj tek të gjithë personazhet tonë, nuk dua të haroj që t'ju them edhe se ju falenderojmë ne, sigurisht, por duhet na falenderoni edhe ju, kemi bërë gjithçka të mundur që ju të kaloni atë kohën tuaj të lirë, kur nuk keni pasur se çfarë të bëni, të shikoni, La Festori, të anashkaloni të gjitha hallet e ditës, e ne ndërkohë vuk likimet, këto kemi dashur, kështu që ja kemi arritur me qëllimin shumë mirë. Vim tek personazhet tona, dua t'i them mirëmbrëma Kolorit, Kolor mirëmbrëma, gëzuar këtë vit të ri dhe si ndihesh sonte? Jam shumë emocionuar sot, sepse jam dhe i ftuar në një party, në fakt. Gjithsesi unë ju uroj gëzuar festa. Po ora policore. Nuk ka asnjë lloj problemi, ne jemi VIP-a, nuk na ndeshkon askush. Sigurisht. Madje unë ju ftoj edhe juve, sigurisht ti të parën edhe gjithë vajzat e tjera që ta thyjmë të rregullt të shtetit policor. Pa diskutim nuk kemi ne, nuk kemi gjë. Do të kemi edhe një lajm tjetër, që dëgjova që është një fis andej Alulu Baba, i cili ka kërkuar televizora që të na ndjeki neve, por sa të të arrije do konfirmohet që po na ndjekin. Është mrekullueshme, nuk mund ta imagjinoj famën e këtij spektakli dhe të gjithë bujën që ka bërë në të gjithë globin, pa diskutim. Jemi ne dhe bëjmë këtë gjë. Faleminderit Kolor dhe uroj që të kemi një mbrëmje sa më të bukur, ë? Edhe pak shpejt. Duhet sigurisht, orë nuk do të haroj as pak, dua të kemi një mbrëmje dhe vajzave tona ish të bukura. Vetëm zbukurohen vajzat, gëzuar vajza, ju shoh me energji të reja edhe shumë të emocionuar, ë? Shumë të. Po më të emocionuar, ja. Foli Suada që ka pasur takimin e dytë me princin, e di që ndihet ndoshta pak më për para se të themi në marrëdhënie me princin, se sa vajzat e tjera. Jam shumë e emocionuar, mirëmbrëma, mirëmbrëma tonë, ve gëzuar, edhe në fakt ishta mi thanë gëzuar edhe Ojës prej ekranit, gëzuar Ojës të vërshnes, unë po presë të Smeraldin që ta thëjmë të dysë si a kena kalun takimin e dytë. Pra, nuk po themi as gjëtë, presim princin. Po, po. Mos të humbim as pak më kohë që t'i zbulojmë të gjitha të vërtetat, ftojmë princin ton Esmeraldi. Mirëmbrëma dhe gëzuar. Every day, Santa Claus. Unë kam edhe një urim në anglisht. Pa tjetër. Happy. Happy? Birthday, jo. New Year. Happy New Year. New Year. Every day. Anglishtja juaj sigurisht e përkryer, keni gjithë jetën që jeton në mes të New Yorkut, as nuk diskutohet. Mirë, me emocione shumë të shikoj, të dridhen duart, nuk ndihesh i qetë. Komplimento vajzat, po ju qërë. Vajzat, që kam bërë sosi dritë ka pe bredhi, shkëlqeni të tëra. I kam sjellë edhe ca dhurata unë sot. O, që nga bërë baba gjysh princi, a? Po, baba gjysh, po si. Është vonuar një qik furgoni nga New Yorku. Avioni nga New Yorku. Avioni, se... Si të shumë? Avioni, se nuk niset me tre vetë asë njerë. Sa ti sjellë do t'ja ndaj? Po mirë, qëfar dhurata është ke sjellë për bukuroshet tona, a? Po, qëfar s'kam sjellë? Me shije jeni ju, që... Po, pa tjetër, piper ka me gjizë, pushi... Pastër ma nuk e dija kam bërë, po ta kem bërë, unë do të asilë pati. Qepe mëre, qepe, si së të mbyllë goja dhe për vitrim, mëre, qepe mëre, se do i shikojnë vetë dhuratat gocat. Në dhuratat si... Esmerat, duhet tjetë pastër ma buall i besoj. Urdro? Pastër ma buall i besoj. Nuk futi mish tjetër, kolo, në gojë. Nuk futi mish tjetër në gojë. Do doja ta provonim pak. Every day dhe Santa Claus edhe ty, kolo. Casablanca. Mirë, prins, tani...
Ke pasur një takim, të themi të drejtën, është takimi i dytë me Suadën. Ajo nuk na fliste asgjë sepse ja u la juve. Po. Na flisni për këtë takim tuajin. Ky, si të them, unë ishte një takim kok më kok. A shefsi komitmendja? Edhe thashun me që Suada është e lidhur shumë me familjen e saj. Unë thashaj me ikim në boboshtic, Suada. Në New York, në New York, po shumë larg. Në New York, po kemi ardhur nëse vitin e ri do t'a festojmë në boboshtic, në villa. Ja me pa, Suada. Tek pronat e princit atje, Suada, i bashkë vizitjerë. Po po, jam një shumë mirë edhe kam fjetë si qingja t'i ofër o gjakut. Edhe me thonë drejten të shem shumë e sigurt, biles edhe kur i kam tregu aqës, a disa është gëzua, se ge i den. Edhe ata të shpis ti me janë gëzuar jash, mase kur erdi Suada, babi doli njerë pa mos kishtë ardhur në i vajzë tjetër, po jo, kishtë ardhur me Suada. Ja kemi kaluar shumë mirë. Shumë mirë. Me sa të regoni, praj kishe përgatitur një natë romantike, pra në gjakut, pas ka qënë e paharueshme, mund themi. E paharueshme, ka ndodhur edhe diçka që besoj se nuk duhet të ndodhe. Unë do t'ja them live Suadës. Suada, ti e di që unë të dua shumë. Jo vetëm ty, unë i dua të gjithë vajzat, po ty me që u takuam, jemi njësë. Nuk di të puthësh, Suada. Nuk di të puthësh, jam atore në puthje. Mua dhe shmë mbyta. Rinc, qëfar të ndodhë? Do në të thoni që ka pasur një puthje? Moj, që puthje, moj? Ajo ishte sondë, moj. E ditja, apo jo? Moj, më ngelli këtu. Mos ishte mamaja, mos kështë këtyr kokën mamaja, onë do isha i vdekur. Ori të kësha vdekur në kantë. Fakt, Esmeraldi kishte frikë në fillim, po umësu. Po që shumë mësova, moj, usë menja do të frymë. Mos këtën të kokën mamaja, Suada i thalëshoj e djallin edhe që unë damë, do me thënë se unë nuk do isha këtu kolor. Gjithë se si, kjo është... Jo, nuk e paj se ajo, duke qënë se ajo e quëtë puthje franceze, ti e mësuar me puthje New Yorkese... Po, nuk është fajo, ta kuptojnë fare mirë. Unë smerja do të frymë. Suada ka të reguar ndajtej që ka emocionet forta, pra i ka kryuar ndjenjat e saj. Emocionet letiket edhe pak më të dopta vetëm të më lërë të marë frim, do me thanë në takimet e tjera që do kemi. Pa diskutim nga kjo që më treguat, jam e sigur që do të kërkoni të dyja anët një takim tjetër, apo jo? Po, pa të njësër e të shkundijat. Mirë, të kalujmë të këtë diçka vërtet shumë e rëndësishme për natën e sotme. Princë, kemi thënë që sonte ka shumë e shumë surpriza. Pa tjetër, pa tjetër, nata Santa Clauso. Ka të boj me ty. Ka të bëj me natën e parë të këti vitja. O? Ti duhet të zgjedhësh njërën nga vajzat për të kaluar këtë natë të parë të vitit të re. Për zgjedhja jote pa diskutim, mund të zgjedhësh këtë të duash ti. Në muzeu komtar, jo, më falj, të muzeu komtar që mund t'i tërgosh për historinë e vëndit, për... Në hotel, në hotel, në hotel, sigurisht në hotel. Shotel. Shotel më thua më kolor. Pëse? Unë nga hoteli po vi. Nga hoteli ku ka fjetër, ku të kemi... Nëzari. Ku të kemi vendosur ne, që por i gjëtë... Jo! E sjaro pak të punën e hoteli të majtë shpita shumë. Ja, ta sjaroj unë, Zari, uba, sepse o mërzi Zari nuk e di. Ani, juve, mua më shfini deri të gvurimi, jes mi jepni tuj. Mi jepni uju, thashun, mi jepni ndo njerën nga qupkat, jo, jo, jo. E unë gjitha burim tjetër. E mushoj me kova. Nuk po dua ta kuptoj në fakt princ, por në shpikot përta. Ne prisim që të këshimim i shkëndi nga princi, po princi pas ka vënë flakën me që po kuptoj. Po, po, po se si e djeti? Po mua së më linin, ore. Të më len mua. Ne kemi thënë hot, por jo, ti vënë zjarin, a? Moj, zjarin edhe ta djegi me gjithë, e di shdovi, ve. Rastës ish fare ta kova një qupë nga këto. Vajz, jashtë programit ton, jo këto vajza, një tjetër? Jashtë programit ton, fa është një program tjetër ajo. Nata. Me nata rivalët ta në ditë. Prins, të lutem të jemi, të shëndrojmë protokollin ton, të lutem mos në përmonde emra, rival. Po pëse me qërka? Na të regot vërtetën të lutem, po? E vërteta është kjo, që unë jam takuar asësish me një vajzët e emisionit tjetër, që juve nuk më linit ja përmën të emri. Po unë nuk jam gata. Unë vajzën e kam sjellë këtu. Si? Po si, po si. Qupka tuaja, unë si jo kam prekur. Nuk mi linis, po ja o prek. Pute inger vajzën brënda u gjenta, shizme. Dakord, okej, okej, okej. Ta taftojmë këtu, ta sjellë. Majnë vendim nga regjia, po të vi vajzën në skenë. Të vi ta kuptojmë. Zorella! Përshëndetje, përshëndetje, la festori. Sa bukur që nga super këtu pas këni dhe kondicione. Përshëndetje, Smerant. Përshëndetje, Vajza.
Shumë ka, pse u mërzitët? Të mësojnë kësu mua si kur s'më njojnë. Jam ajo vajza e misionit për puce, ajo vajza virgjër. Unë jam princi Lapestori edhe kështu nisi gjithçka. Nuk po kuptojmë asgjë, është një shokim nga ana jonë, është diçka jashtëzakonisht e tmerrshme për protokollin e misionit tonë, kjo nuk duhet kishte ndodhur kur. Më fal, më fal. A ju thash më lini një nga çupkat? Ha? I thash Suadë, Suada të kam thënë apo jo, se ishim pranzjarit, mos më lërë të gënjej, ishim pranzjarit, edhe i thash. Suada i thash, do vazhdojmë, jo, tha, deri në puthja është protokolli. Pas tani... Deri në puthja tani, puthje, po klori nga nga tjetër, tani na duhet pak stimur. E vërtet, në fakt, edhe ne kemi shumë si kues mëri atje, me thënë të vërtet. Lutë, mos kalim nuk të qështje, sepse i kemi të reguar me vepra. S'po përpuqe sa me një njëri aty, dreqi të hajo dhe pasis me randi një ditë, përsëndeta dhe... Mirë, tani unë mua më lindë të pyetja për ty. A do të pranojnë më në emision, duke qënë se ti ke shprehur atje se ti je paprekur edhe tashmë... Si do tjetë kjo punë? Nuk do të vazhdosh më në emisionin për puqen? Është e drejtë në fakt, po ato më kanë thënë vetë që të them kështu, dhe unë ja kam bërë të qartë që në fillim, që të majtë dhe të premte, unë jam për pa plekull. Pa. Su që mirë të tjelat, pa taj se mos në kontrolon një ndia tjetë. Për falë. Gjithë se si, të dashu të rishikues që të jemi të drejtë, me këto vërtetojmë që ka vetëm gënjeshtra rreth e rrotull, ne jemi ata që jemi të vërtet deri në fund. Do të mbajmë këta këtu, miqafsh. Absolutisht, mua në fakt më duhet edhe një koment edhe një vendim nga regjia. Largoj vajzën. Këtë largoj, moj. Okej. Po pse? Esmeral, qetso. Po pse, më kolor? Esmeral, qetso. Ju lutem, nuk ka asnjë lloj mënyre tjetër. Faleminderit i dashur që ishe me ne. Ju lutem, mund të largosh. Duhet të them vetëm një fjalë. Shkurt. Duhet t'ju them gocave që Esmeraldi është i imi edhe është shumë histerik. Edhe duhet që them që ju e mora. Falim brejtë dhe shumë mund të largohat. Jo, më pritë aty, a? Lutem, prins. Dorila, mos më lëviz. Lutem, prins. Dhe të mërzitem, po më lëviz, a? Është diçka vërtet e pa tolerueshme. Do të marrë masa, produksioni do të marrë një vendim nëse ti do duhet të talosh këtë emision, apo... Tale unë emisionin? Po juve e kuptoni që kam bërë unë, apo jo, moj? Po ne rival, unë, rival vetan që kemi ne, ma ta që si durojmë dot. Unë ja kam futur me. Por të sigurisht që ne... Vetëm ishë një. E më matë që duhet bërë, por ke thyë e regullat. Po shë regullat kam thyë me, po mjame se gëzoni në babashtice e dishë bëshe. O fishe gëzjarë, dilni njërzin nga shpia. Ashtu? Kur ime, jetë ishë gëzuar mama si ratë pikët. Mamaja mos ishte krisanti, kom shia që kishim gjithur. Nga gëzimi, u pre... Që të themë? La, pas të bërë krenarë të gjithë... Gjithë, tani të mishni, si kur nuk shkonë. Inger, kemi një surprizë, princi. Okej, dakord, nga regjia? Nga regjia më thonë që vazhdojnë surprizat nuk kanë të mbaruar sonte, ne do të ftojmë, tani, këtu në skenë, kryetarin e New Yorkut që ka ardhur vetë për Esmeraldin. Një duar të rëkitje, ju lutem. Broma, kryetari New Yorkut, jemi këtu live në Love Story. Kështë i babashticës me. Ta në po unë jam. Është i New Yorkut, ja. Vini shumë e skenës. Kule të da? Ta në po sa e rda, bre. Po ti pas keqanë nuk e di unë që pas keqanë. Dhe gjatë që përkë, temën, që ka bërë këj për babashticën nuk e ka bërë asë një. Temën shumë serios jam. Po s'kemi që bëmë, jemi të lumëtë. Temën dhe qatë djallë këtë dole këshu. Po në ke ngritur kokën. Në ke ngritur kokën të gjithve si fshatë. Dhe faleminderit Shupkave për këtë gjë. Shumë faleminderit Shupka. Ashtë kryetari bashkës. New Yorku dhe. New Yorku. Rinu Manhattan. Hëmër Esmeralda. Ishim ne po shikonim këtë emisionin tuaj në qëndër të fshatit të gjithë si fshatë. Edhe... Ne si këshilë me duham, ta më thamë, se mos i apim djalit një të shmim? Ta më neve unë këtë thash, po këta një të shmim mos me apim mua të thash. Ta më të damë, dy të shmime, po ti... Ta më në surprizë! Ta më, ta më. Ne po të japim qelësi në babashticës. Ta më, jakvek. Mere. Qelësi për princin ton, një emocion këj pa përshkrueshëm. Ta më, po ku ta futën këta? Ta më, po ti e di më mirë ku futën, dhe Esmeral. Vri me princin, po nga bon krenash do dite më shumë. Every day. Ju do më ishni dhe... Kolor, e ke pes ditë... Ta më po pritë, ta më në majon të tërë. Ka koma surpriza, e di. Gjithashtu, të kemi dhe në qmimin ka poshi i fshatit.
Every day. Me motivacion. Every day. I lumta ajo që ka, po që nuk thuhet. Every day. Shka fësti në veprime. Vullnet e ekurt për të dalë atje ku do dhe si do. Temën që atë djallë ke ka dalë. Gjithashtu të falenderoj më shumë se na i bere boboshticën të na i njohë gjithë bota. Je super djallë. Urime, urime, princ, falenderoj shumë për gjithë të krenari që po na sjellë këtu. Temën na emocionoj, kryetari. Nuk ka fjallë. Nuk ka. Every day edhe Santa Claus. Pa tjetër dhe kështu, plot surpriza, plot të qeshura, plot dashurie, plot ndjenja, ne kemi ardhur në fund të kësaj nate speciale. Por do të shihemi për sëri herën tjetër, kështu që kaloni gëzuar dhe mos u ndani nga lla festori, natën e mirë! Një bëma të dashur miqë. Është momenti ku edhe ne si Alpazar të trokasim gotën e urimit me ju. Gëzuar një vit i mbar, i suksesshëm, me shëndet dhe i bekuar. Natyrisht, në këtë urim ne vim ndryshe, ne duam të vim me një buzëqeshje, të vim me një të qeshur, ashtu sikurse e ndjejmë veten se jemi pjesë e tavolinës tuaj dhe e familjes tuaj. Inger, gëzuar. Gëzuar, Goni, pa diskutim që edhe unë uroj një vit sa më të mbarë, sa më të bukur, por mbi të gjitha me shëndet. Me shëndet të kemi të gjithë njerëzit tanë dashur dhe të rikthehemi për qafimet. Të rikthehemi sërish tek qafimet, të rikthehemi sërish në normalitetin në atë që dëshirojmë dhe ndrojmë të gjithë. Dhe të shpresojmë që 2021-shi të jetë një vit i tillë. Gëzuar për çdo familje shqiptare. Gëzuar. Në familje, në punë apo kudo që ndodheni. Mbarësi. Dhe një gotë urimi pa tjetër do të shkojt dhe për ata që mundësojnë dhe realizojnë Alpazarin. Pa diskutim. Dhe gotën parë të urimit për Agna Group, perandoria e biznesit shqiptar. Faleminderit Agna Group për gjithçka që ke investuar në vite për Alpazar, me brendet e saj. Bira Elbar, bira për miq të vërtet. Uj Glina, një jetë me ju. Dhe makaronat Misko, makaronat më të shishme në familje, në tavolinën shqiptare. Faleminderit Agna Group që mbështet Alpazar. Të uroj sukses dhe një vit mbar. Gëzuar. Gëzuar. Natyrisht nuk mund të rim pa përmendur dhe falenderuar mbështetësin ton Bana King, duke i uruar kompanisë Ziko një vit edhe më të suksesshëm. E sigurisht që edhe ne bashkohemi me urimin e tyre për një vit sa më të mbar. Gëzuar festa! Një minutë, ju lutem. Agron? Po, në Nxevojica. Po, ti me qup. E si mund të bëni gëzuar kur mungon mbreti? Bana King, si vetë emri. Gëzuar me Bana King. Me Leoni, të urojmë nga zemra gëzuar, 2021-shin, qoftë një vit i mbarë, me shëndet dhe bekime për të gjithë shqiptarat. Naturisht, ju jeni sot në sofra tuaja familjare me njerëzit më të dashur. Por ndoshta dhe jo ashtu si kur se kishim ndëruar dhe dëshiruar për të qenë më shumë, për të festuar më tepër, në një përqafim, dhe për të mos thënë që na ishte njëherë, ne si Alpazar kemi vendosur që në këtë mbrëmje të festojmë si një familje. Është një familje pak më e madhe se e zakonshme, por me shumë dashuri kemi ardhur sot të trokasim një gotë urimi me të gjithë ju, për një vit të bukur, për një vit të qeshur, për një vit të mbarë. Në këtë gotë urimi, je dhe ti, ti mjeku hero, ti luftëtar i heshtur, tamam sikur se ka qenë dikur ushtari panjohur dhe ti fytyrë në një ushtari panjohur ke, po një zemër të madhe dhe humane. Në këtë gotë urimi, je dhe ti polic, njeriu i sakrificës, njeriu i sakrifikuar në çdo fest, në çdo ngjarje, aty je ti, ti je një nga ne, gëzuar, gëzuar të gjithve. Le ta fillojmë këtë vit me këtë diell të qeshure. Shpresojmë që një ditë dhe shpejt të kthehemi të gjithë në një përqafim të madh, në një normalitet ashtu sikur se ne e dëshirojmë. Po ku ka më bukur se sa normaliteti të filloj bashkë me humorin.
Gëzuar të gjithëve. Gëzuar. Gëzuar. Dhe ne sot kemi vendosur të festojmë kështu familjarisht. Do të këndojmë, tani edhe për të kërcyer duam, po hajde të themi. Dhe do kalojmë me nota tona humoristike, ashtu si kurse jemi në një tavolin familje. Kështu kemi menduar. Dhe kemi ftuar një mysafir nga Pogradeci, ky është Ben Zdravko, që do të na shoqëroj në serenada dhe bukura korçaro pogradecare, dhe ne do të shoqërojmë si pas mundësive tona, dhe në fund fare, ne enkas për ju, kemi diçka speciale. Është shumë e bukur dhe e thonë, ti lëmë të vërtetat, fillojmë nga gënjeshtrat. Është e kundërta, po mua më pëlqen më shumë të lëmë të vërtetat, fillojmë nga gënjeshtrat, se në përgjithësi gënjeshtrat na udhëheqin. Atëre, e fillojmë, Ben? Isi ka dhe bëni që fin të ma, si që fi ashti ambër, nuk njët jo me para. I ruku ruku lisni ka dhe bëni që fin të ma, se që fi ashti ambër, nuk njët voj me para. Se vite ti ti du tje, shkojnë e moj një nga një, se vajzat bëhe zonja, veqaria nuk vjen me. Se vite ti ti du tje, shkojnë e moj një nga një, se vajzat bëhe zonja, rinia moj nuk vjen me. Ja ky goni na vjen i pire, me si se mera ke, pini o shokë pini, se agronia shifli. Ja ky gjeva na vjen i pire, me si se mera ke. Ate gjithë. Dini o shokë bini, se gjuar vitin e ri. Bulevard i Koçës, ka bajza pa masë, dalin e shërdisi, pale jo dhe ma vozë. Hej, veshim pali qeta, e pin bicikleta, dhe ju thojnë o tjeve, hajde du nja tjeta. Hej, jam, jam i mirë, s'jam, s'jam i mirë, e një jam i mirë. Jam për vetën time, hej, jam, jam i mirë, s'jam, s'jam i mirë, e ne jam i mirë. Jam për vetën time, kur vjen behari që qërqia, ajsa të bukura, faqka të papurtura, ande këndej kërkojna vjen për, duon dhe lozina të qërqime. Rike porta, rike porta, bo zbiqo se shto në bota, shto në bota. Se bota në kana se, tash moj boje që s'në vre. Se bota në kana se, tash moj goje që s'në vre. Ma bën zemra, rike tiki tak, bën zemra në të të jap. Ma bën zemra, rike tiki tak, di se se bap të të jap. Bëm zonjë vëndëran, vëndëran, se jam djali, jam bëllaj, jam bëllaj. Se s'piverën azraki, me një trahem baj shtëpina. Se s'piverën azraki, me një trahem baj shtëpina. Jem një mledur dore mirë, ku ma zhjitë laftari zonë. Hajde që vo, sekretar kemi agronë, sekretar që vo florinë. E jem një mledur dore mirë, ku ma zhjitë laftari zonë. Sekretar kemi agronë, sekretar që vo florinë. La fukaracja, la fukaracja, e postë mora. La fukaracha, la fukaracha, amore doni,
E pos të mora më i bukuroshe unë plaça. Ej, pak më mandje i lutëm, jo. Ishte një fëmi i vogël, kujtonte se ekzistonte vërtet baba gjyshi. Pa jetimi shkret, i panem pa baba, baba gjysh mori i letër. Dërka me mua në $100 të fesoj si voglusht e tjerë, tha, të blej një dërë, në i lodër, tha, në i. E mbyllin zarfi, merë baba gjyshi, se ku dite gjaj shkreti asa dresë, e morë në ato gratë e posë, u sa gjyna, tha, fëmi i shkret, tha, kujtonte se ekziston vërtet, tha, i ka shkretu letër. Pa dhe me gratha, u mblodhen të gratë e posës, njëra $2, njëra 3, njëra 5, nuk ju ben 100, ju ben 50. Urdoj, the, ike nga baba gjyshi, jam byllën në zarf, ja kësue në adresën mrapsh. Ja, pi shkreti u gëzua shumë, ku shikon 50 brenda, mori letër mrap. I dashu baba gjyshi, ta unë të falenderoj shumë, tha që mi dërgove në $100, tha. Pa do gratë e posës, e këshin apur zarfin, ma këshin marri 50, që, tha. E kam edhe unë i Barcelit. Ishin dy vetë të vetës në tren, edhe pytaj, i thetë, so kej, so fmi kej, i thetë, e pytaj tjetërin. Kam të ti djali, i thetë, o mosho me jetë e kështu, po si është të ashtë fmi në regull të akështu, është problematik, apin duhan, i thetë, jo, mërë që ne qëfar duhan i djali, po në e alkohol anë e gjo, për e të zëtët mërë që ka pun djali e me alkohol, po këta drognat e gjonat, absolutisht të lërë këtyne, jo më dhe, thetë, e kam përsmarit këtë djalin. Po sa vjeç është mërë? 2 vjeç. Ta theme dhe unë një të shkëtë. I thanë, pjetër një burë. Ti i tha, do jepi një 1 000 000 lek për atë dhe unë tëndë? Po, re, i tha, kjo pa tjetër 1 000 000 lek se zbanë. Po, po djalin i tha, do të jepje për atë dhe unë? Po si e tha, gjdo gjë do të japëm për atë dhe unë. Po një lopë, i tha, e jep, lopë një, tha, kjo, lopë një, si më jo, i tha, ti, 1 000 000 lek edhe djalin, 1 000 000 lek s'kam, tha, kjo, djalin s'kam, vetëm lopën kam, lopën t'ja për atë dhe unë. Tani është momenti ku Ben Zdravko, që është mysafiri yrën sot, se këshu një fetë në Pogradec, Ben Zdravko, ka momenti të këndoj për kënaqësi një këngë, vetëm të përshëndesi publikun në rastin e vitit të ri. Atëre, fjala për ju i dashur. Hajde, uri. Lude në vyshkur dhe pakera, në mes të librit e shikoj, dhe shpirtin tim pra këto era, një bark me ondra se që zjoj, ku lullu zonë pra mbe rëthua, pushtë të gëputi e veku, një dore një hurë a e uaj, e dhe dhe solon dhe gëtu, a për kujtim të ti dhe kimi, a për përndarjen blodishti, për një eshtje pikëllimi, mëj lune fushë e pambarim, e përgujtim dhe didagimi, e po përndarjen blodishtim, e për një eshtje pikëllimi, mëj lune fushë e pambarim. Ajo, jetoj në valë, ku janë ku bredin edhe ku, apo mos valë janë o tharë, po si kjo lullë zda që kam këtu, lullë në vyshkur dhe pahera, në mes të librit e shikoj, dhe shpirtin tim prap këto era, një vark me andra si zizion, e përkujtim dhe ti takimi, e për përndarjen blodrishtim, e për një eshtje pikëllimi, oj lune fushë e pambarim,
për kujtim të ati takimi, apo për ndarje në të shti, apo një eshtje të dëlimi. Moj lule fushë për mbari. Gëzuar gjithë, një vit i bardhë. E me që bërë? E, ke emocione, e? Po kam që i kom pa. Po kam që i që mos kesh. Kam vajtur unë, kam kërkuar dorë në sa teme, tërës ma beri syri, drejtë e këshu. O, na knaqi, papo, ty s'ta bëri tërë syri. Ty ishte aqë utuar të bëfë së mamaja se kështë e lënë dyqanin hapur. Ua, pëse ki pas dyqanë? Po, jo, për mi zemra ime. Kështë e lënë zinqirë e pantalonave hapur. E me mja, ty da që kësha lënë. Përta që i edhe utojt njeri ju, se nga njerë me gjubë, qikon mendja, nuk qikon syri. Mi, mi, po, regulloj, cak ta flokët se e disi i ke. Po, që keme me Një da nga pensa, dalë të regullonë. Dalë të që? Mili, ka mi, mili. Shiko, prapë zinëgjiri zbërthyër, po mërthej e mërë zinëgjiri. Sa e ka emocione që ma vetë, ka? Erdi, erdi, erdi. Qau, qau të dalim të presim. Rekullë, shto qdoj, gjë? Hajde. Prit, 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 prit. Tila, prit, prit, dalon e para, ha? Hapi derën. Kapi? Gati. Shpirti. Mashallah, ma që shkjo dorë, mërë, po dajtë të pusë balë. Po ti më ke marrë dritën e syve. A, të më të avë, si e mirë, mirë së ardhe, ha, njërë. Si e, mirë, ja të ta eshë pak blajtë. Po jo, të lutem, të lutem. Nuk ka shava, shava, shava. E ty të kemi, ore. Ty të kemi, nga ke marrë motrë. Hajde, hajde. Jo, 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 tuk, tuk, tuk. Tuorën, o këtuorën. Jo, jo, në krye, se skanë. Jo, papi, papi, papi. Jo, kari gënë se... Po të lutem, ta shikë du t'i slëmbis atë gjatë, të lutem. Po të lutem, e... Këtë i t'i zemë, e vëzit e kemi, t'i shushur në aerë dhe shushur në aerë. Ju, ajo, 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 ajo. Ta bëjmë një gëzuar. Prit me ta pyesi mje qarë ka qef të pi. Do një pi e freskusa, raki, bir. Po pi një bir me që... E, bir, bir, ja. Qa fleti e apur. Bir, ti, kur. Kaj se pësësht ne bëjmë. Ok, nevezit e kemi qarë dua. As gja mos le bizësht, ajt. Ajde gëzuar. Gëzuar. Mjëse në ardhe, të lumë shikembe, të trashigojnë. Të lumë shikembe, të trashigojnë. Edhe u kakshi të dy. Me si kemi shme. E provojnë qik dzadzishin, e kam qarë. Si e beni me shoqe dzadzishin, edhe grekët ja kanë zili. Provojnë. Zemur dhe përbosh dhe pak gustipu se ka bërë mamaja, o zotin pas. Dzadzishin që nga shumë i mirë. O kërëthem unë e qanë, provojnë pilafin, e provojnë pilafin. Pilafin. Provojnë edhe mishën se ka marinuar mami me bërë të barë dhe qisha. Si të duke? Shumë i mirë. Provojnë mishën, provojnë. Po qik salat? Me jepi djali salat. Jo, po së shnevoja, palim të dhe. Së shnevoja, o. Salata një në mezit kemi. Si në shpin tënde, mos të vitur. Zemra ime do provojsh dhe keku, në? E, keku do provojsh se zbenaj. Ja që kek, ja. Si e ben keku në ajo i me shoqës, si e ben. Provojsh. Ja dhe keku, pa. A të bef të mirë. Faleminderit. Ta këtë njerë gëzuar me raki do t'a beshtë mene. Po jo me raki, pëse... E më mirë, më mirë, më mirë birë, birë, se birë atë shpilan dhe zonë do bepsha. Si do mos kjo e lëbare shë një shumë. Ha dhe gëzuar. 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 Njështë e u gjeta. Ha dhe. E jetë lumë tërë. Mashallah dhe. Sa i mirë. Që ma mi ty. E me tash i akshu. Të nga trashikoj. Me një borë k. Korektes është korektes. Jam rejgjur unë me këto puni. Di mirë. Djeli duket që me sabat duket. Ohu. E lam 12. Këto, së kuptej qëfar bëjnë njerë, ku janë që...
Vetëm ti mos u nevrikos, të lutem. Mos na fillo drekën mbrapsh. Është era e parë që bën këmnusja në shtëpi. Pusha. Pusha po të them. Po pusha. A di sa i nat kam? Po si. Të... On mullar jam në këtë shtëpi, flisni ju. Po sigurisht, e kemi... Sa ko kemi që e dim këtë punë. Unë them bre i urt rri mirë. Dakor. Nuk të duroj dot, nuk të duroj. Edhe kujdes kur të hashën. Kujdes, mos marr rrofit mua atë. Të doni ju. Mullar jam në këtë shtëpi. Na. Oh! Erdhën. Hajdeni, hajdeni. Hajdeni. Mirëserdhët, mirëserdhët. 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 Mirëserdhët, vajzë dashur. Urdhëro. Urdhëro. Urdhëro, ulu, urdhëro. Si fillim të na falni për vonesën, po trafiku bën të veten edhe me si kemi ardhur. Të kuptoj. S'ka problem. Të kuptoj, po njeriu. S'ka problem, mund të vonosh të më shumë, s'ka problem. Po shoti. Dakor. Se njeriu kur niset për rrugë i merr masat. Po. E lam në 12 ja për gjë. Pritëm, pritëm, pritëm shkoj ora 12:05. Po. Pritëm shumë të shkoj vërtet. Ne do na shtronim tamë se na çan zorrët. A marrë ta shimë, su bëjë këshu. Ti avashti, të sikur isha në malë për dru. Da, po më shi të doni, së më muarë jam nuk të shtëpi. Po, aleti ku se duat laj pak duar. Po, tra shvirë të. Êshtë këtu të këtë. Më falë, të regoja të shë më muarë jam nuk të shtëpi. Te, këtë janë të. Falën, ka jo dela. Ja, do e të shë këtë, zemër. Ti këtë të, ti vë këtu, ti mërë, se nuk kemi futur qenë aty brënda. Avash. Se bështë të babi edhe ti mullarje pas me në këtë shtëpi. Të lutëm, do flasësh më mirë ti. Ti sigur po jetë mësim këtu. Po volë më mirë. Avash. Po pritë Dhe ti? Po si duket nuse? Si do të ashojmë nuse neve? Si do e marim e vështë? Nuse do të marim djali, do të marim e... Po pritë më babi se po flasim e atë. Da port, se mullarje jam në këtë shtëpi. Në fejqo, avash, ti më sigur ke marim të bukërë në dheo ti. Keqar i shanti, ti më asfalti. Nuk keqar, jo, shumë e bukur është, po të nga kishtë hardë me një fund të samë të gjatë. Pastaj, shke, moj, ti shiko fundin të në ti. Ti shiko shumë mirë, si të dojtë të vishet, s'ka problem. Ti pësha. Dakort, unë mullar jam në këtë shtëpë. Avash, për prezentohet me neve, për rrë të parë me neve, ajo më vjenë mua ashtu. Nesë, nuk ka problem. Tani do në shtroni të hamë së vdikëm. Po pëse pak jam lodhur unë, ha? Po gatova, po bëra edhe tre mbëlsira. E këto kërë shumë të drejtë. Dakort. I shtroja jo. Hajde, urdhëro në se. Hajde, pra, ullu se po e shtroj unë tavolinën. Jo, ju lutem, me kam knajtë si të shërbej unë. Ah, e po mirë. Atje i ke të gjitha të përgatitura dhe na i ndane për pjata. Është nga Florinusja, bravo. E, këshu folë. Shkos, me një... Balë, balë. Dakor, dakor. Unë mullar jam në këtë shtëpi. Da, shikojmë. Bravo, Nuse. Të lumë që nduartë. Bravo. E këtë fundin, boltire, veqo, boltire, se... Pa pushoni, se në disë këtë të tuat, ka ardhë nusja për e të parë në shtëpi. Së pëjtëm që më babi baj, që pëjtë pusha. Dakor, unë më larë jam në shtëpi. Hajde, Nuse. Bravo. Ja, ti ndaj. Shumë mirë. Faleminderit. Babi, të lutem. Të faleminderit. Ska gjë. Mua të kofshën që t'jem kështë. Urdhër. Undim, okej. Faleminderit. Po, një qikë kripë, zdoj që keqë, të lutem babi, këtu meri një qikë kripë. Pa, e unë këmbi ishte o babi kështë. Po, s'ka gjëse e si e lunë se në këmbi jam. Êshtë ka ty kripa. Beqë. Faleminderit. Sopën më të madhe e marri vetë. Urë të babi? Të faleminderit. Nuk ka të bërë. Nëse e me që je në këmbë. Pa. Ato birat. Po, në një birë, në një verë, në asilë, me që je në këmbë. Bire apo verë? Po. Të dy asili. Okej. Të gjashta. Po mja me përgjëtem, po folë me mirë ti. Balti me balti. Po lënë e djallë, për nusë asë ta ka ardhur. Mos. Babi. Po mullar jam. Dhe mështi. Ska gjë. Birë mua. Ska gjë, zemur. Harova. Po. Hapsen. Po, edhe në një kartopecet në qoftë se ka mundësi. Qoti, ndimojnë qikë. Ndimojnë. Ndimojnë pak. U, avakshtë, si ju të këmë pithët. E disa më dhëmi në këmë për të sot, babi? Me lodër e sot, kam da i zemë. Por drama mi? Ishte në punë e të O, falim derit. Falim derit. Këtë i hapun këto, mos? Bëllë të më bëllë të ndi hapër shtiti.
Onsa, bravo. Më pëlqen fluturon nusja. Më mirë. Ashtë të lejnë në thojnë që ti. Falemderit. Në shti, shti. Kërë të shtë dhe? Hidhë të gjithë dhe, shumë mirë. A vashtë e mështë. Shumë mirë. Për mua, së ka verë të bardhë? Po ti qohë mërë vetë ti me të zi. Ska gjëzë, mëse në kam, ku është verë? Ja, e stoli të kushe. Dhe mund të qohësh vetë. Nuk ka problem, nuk ka. Me që është nësja në këmë. Dakord, bëni qërë të donë. Më shpirë që fjerën, se aty si kur kishtë, kam i ma menë, se si kur e di frapë. Dakord, dakord. I pëlqen verë e barë dhe këse. Më që që, do si le shmirë ti më. Ndoshta kam mbaruar, nuk kishte atë. Kam mbaruar. Më falë, me që jenë në këmbë, të lutem limonat. Janë aty ke frëtjerje. Ti po talë është ti tani, maj. Po kam nevoj për limon, qëfarë? Mja maj nusë e resa ka ardhur në shpiti që... Po si do e marrësh vese qëfarë nusë, ke marrësh. Ta pes limonin. Për lumë që në duat. Bë. Dakord, unë mullar jam në këtë shtëpi. Nusë tuaj, së da me respektin për dëpësi. Lusë në ju. Hati. Ta marri veshë dhe. Nuse, hë, që të hashë dhe ti një të. E, s'ka gjë, s'ka gjë. Dakor. Ja, ullu ta një. Më faj, me që je akoma në këmë. A do na i selësh edhe në mbëlsirën? Na e ndaj në copa? Po lërë nusën të hajë. Po ti kemi të gjitha këtu. Nuk ka problem, nuk ka problem se unë në këmë. Ti kemi të dhe që mos qojme një qindë herë. Po pastaj, në mbëlsirën pastaj. S'ka gjë. Tani, s'ka problem, tani. Dakor, ti të doni ju. Unë mullar jam në këtë shtëpi. Cili. Po mjame po të them. Bol të ere. Po mjame po të them, ajo nusaj re, të thash dhe njërë. Ti e të ere, a do e fust në shtëpi unë. Do e fust unë në shtëpi, mojzë dhe... Djali ka të drejt. Ka të drejt, djali. Aje, po shumë, më babi, po shumë. Dakor, unë mullar jam në këtë shtëpi. Ma hajta shi. Bëjë një lafet, i dim në këto punë. Bëjë ti, mojë, bëjë ti, mojë, ti po smolet, bëjë ti, mojë, po të them. Nusë, më falë se se harova, hiq njerë këtë të parën, se s'kemi ku ta vendosim. Po e mbaruam, s'kemi që të hamën. Si që të marim torë. Po ja që një, mami. Ka gjo. Jo më zemë, mami, ka problem se... Po këta janë punë grashme. Pa, frajë, punë grashme. Po ku dinë qunat, kështu janë të gjithë qunat. Mami, po bolë me po të themë. Zdua. Babi, po folë një fjallë. Po shtë flasë, fletë mullari. Pra ndaj, po samë. Plisht një, plisht një. Në që ke nga se të mduke kjo ma? Nga se të për ma të thonjë. Ja, dhe torta? Falimderi, të dhumë shenë duart. Po e pres. Dhe gjo, se mu se përqesh shumë mbërësiren, një kafe do babi. Po. Një kafe babit. Po, e ke... Ekspresin ku e keni? Mbrapa, mbrapa atyre pjatave. Në regu. E shikon veti, janë edhe ato gjezve dhe filxanat i ke gati të tëra. Në ta shgohesh, në ta shgohet Në trashgohen. Gëzuar. Trashgohen, trashgohen. Gëzuar. Gëzuar, gëzuar. Gëzuar, gëzuar. Po kishim marrë një kamarier pashu? Që kishim marrë një kamarier? Do shërë ta një ti. A bërë makjato mua zemra? Se e ti makjata, e ka qefë makjaton ajo. Sa qefë ka ajo makjata. Dhe ne të dy pas shëqerë. Pas shëqerë. O së më thuaj që i hove shëqerë. Bë edhe një. Edhe njërë. E që jam falë. Pas shëqerë. Le ta këtim pyrë me shekirë, mos ta lodhim nusë. Bolërë, bolë. Jo, jo, prit. Dakor, si të doni. Unë mullar jam në këtë shtëpi. Po të pas keshë nga atile. Nusë të pas nga njojë, po të pas keshë nga atile. Mos të folë mas të shtu. Ka nevojt nga njojë të gjitha. Ja dhe kafja dhe makjato, ja. Faleminderit. Makjaton e ka qëtë, mos e aro makjaton asaj. Rofsh. Të lusë në duartë. Kafe parë nga dore nusës. Keme motërën të. Të bëfë mirë, babi. Më falni, unë më larja në të fiti. E fiti të doja i pi, babi shiojë. A ke në dzirë gjithë jetën, ma të rrëfitja. Më falni. Ma shpife, gjithë jetën ma ke shpife. E pi si të doja i babi, dhe i shionë atë i shpife. Volë tërë. Shionë atë ti, po ma shpife mua. Opa. O, s'ka më si t'ja bëj, kështu më del. A shu i del, babi, dhe shu... E hollë më duka t'ma... Mirë, të lumë shenë duar të mëse. Falemderit. Po të lumë shenë duar. Falemderit. Që të themë. Ta shi, mua do më falni të vete ta thyë një 10 minuta ta gjumin ta vrasë pak. Ik, babi. Të zë qafën një të perë. Të lumë shenë duar të jam shumë i lumë tur që t'jërë dhe nuse në shtëpin tonë. Po, pijeme shumë të gëzuar me nësë. Edhe është të gëzuar shumë dhe mamaja. Shumë. Ose shiko kështu se është e lodhur. Ja, është të vërtet. Gjitha unë kam. Të shtëpi mamaja është. Flet vetë ajo, re.
Unë mullar jam, dakord, më falni mua. Të kisha ardhur dhe unë, se dhe mua së kur pu me dhe pa të mua. Hajde, po, pra se jam lodhë, jam këtu. Hajde, më shtetu të mullari, hajde. Mirë pashim. Pashim, mamë. Ti ke dhe unë në dhomë, se gjdo bëjmë. Ik dhe ti, gjumin e mirë, gjumin e mirë. Zemër, mos të mërzit se janë njerës të mirë, po. Zemër, po babi, qa më lirë është? Jo, mullar, mullar, e ka shpeje, babi. Ja mullar, thot, shpesh. Po, hatë sa se u lodhe, të lutem. Prisni, prisni, sa të mbushet viti, se do ju bëj që të cuditni. Shtë duaj, babi, të hatë. Ishte përpuqënja kur i takohemi së bashku në këtë super puntat, sepse sonte jemi në një vit të ri. Do doja që t'ju uroja gjithve gëzuar dhe shpresoj që t'jetë një vit sa më i mbarë për gjithë ju. Ne, siç kemi premtuar, do të sjellim super show këtë radhë dhe do të kemi plot surpriza, por do të kemi edhe një lojë. Dhe përpara se të anonçoj lojën, do të doja që t'ju thoja se sado vitet të ndërrohen, për një fustan si imi, e gjeni vetëm tek butik Adriatiku. Mirë, jemi të emocionuar për lojën, besoj, o? Okej, mirë. Da i shpjego pak lojën, që ti jemi të qartë të gjithë. Pa tjetër i dashur. Sigurisht. Atëherë loja do tjetë kështu. Ne, se cili sonte, kemi ndruar telefonat, kemi shkëmbyer telefonat e njëri tjetrit, dhe çdo mesazh që do të vi, do të lexohet me zë të lartë dhe telefonatat do të jenë me zë të lartë gjithashtu, do t'i dëgjojmë që të gjithë. Kështu do të kemi mundësinë të njohim më shumë njëri tjetrin, të jemi më të hapur me njëri tjetrin dhe të zbulojmë çdo gjë nga njëri tjetri. Pra të jemi të sinqertë edhe me publikun, si gjithmonë siç jemi ne. Bravo produksioni që ka menduar të lojë kaq të bukur. Bravo, bravo, bravo. Më falni. Një moment të vogël, dua të ndryj. Jo, nuk dua të ndroj vendin absolutisht. Disha vetëm thjesht të pyes për rregullat e lojës. Vetëm do lexoj mesazhet apo do përdorim ne telefonin për arsye se unë kam boshe, po ashtu do vinja ta mbushja pak ti. Jo, ndaku, siç e shpjegova, ne nuk do të marrim dikë apo nuk do t'i shkruajmë dikujt. Ne thjesht do të sjellim me zë të lartë, do t'i lexojmë pra mesazhet dhe telefonatat që do të vinë në telefon. Nuk e kuptoj këtë stepin e tekut, përse do të teku kë kë shumë i shqetësuar. Po bra, kë mund të marrim ne që ke këtë shqetësim? Jo, do të lodhesh kot. Aha. Bile un donja i thosha diçka të cilës që sa shumë e donja, për një zemë më pengoj. O? Po, ju mora të shi. Se? Si, se së më mora? Së të mora se zëri më tha krediti që kam betur në kartën të uaj, nuk mi afton për të kërë një këtë. Ok, mirë, telefonata dhe mesajët të tjera do të më bërin, dërko Landi dashur do doja të pyesja, telefonin e kujt ke aty? Në fakt zemër, unë kam telefonin tim, sepse unë kam një problem, kam një këshu si ashtu, pra ndaj nuk e ashtu dhe unë, se do të kësh ashtu. Landi, po me që ke një ashtu si këshu, në jep në djive telefonat tanë dhe jemi me e tashit të lojnë. Në me, jam e jatë japën telefonin tim ti, urdro, dhe, me e telefonin ti e të një muaj. Shtu përkënon, loja, shtu përkënon. Sigurisht, kjo është ideja lojës. Ua, po të rritë e telefonit se kam unë. Ona, të regoj da shori, ku është telefonin, a e le zotë, lutëm. Thot, është telefoni i takut. A, oke. Mesaz nga Rita. Rita? Po, ashtu nga mbasdite atë dilë këte nga shtëpia, se kam marrë një dy karige të reja ti provosh. Mos u vëno se duhet të ules ti sefte. Sefte, pari, dialektikore. O, Taku, që e në këto mesajë këshu me kodë? Shime Taku! Me kodë, Taku? Rita! Rita! Rita është i komëshia ime. Komëshie, komëshie. Sigurisht është komëshie, edhe ka marrë koltuqet të ri. Mirë për kemi bërë një marveqë, edhe unë kur bleva kariket, Rita erdi ule para. Që që më pretë mua që ti inauguroj koltuqet e Ritës. Ja ka që shë gjithë. Ah, oke. Pa ka jo kishte marrë karike, po gjithësi, gjithësi. Mirë, i kujtë është këtë telefone? Jyti afrim. Po pra se këtu thot, të mesaj nga Burdushi, po ti që në thua që ke qënë ti i pari që ke shkuar me atë kot, ajo pas ka qënë me fmi, pas taj kush nuk e njite, Lymi, Dyli, Miti, na shë jam më foli pak dhe gjithë qunat e palestrës. Imagino e njite edhe Gimi. Wow! Ma mo afrim. Pse të silat e një Gimin? Do në falë, shësë unë nuk para
i njoftë tyra të pas 11 natës. Kimi një shkurder me një shkurder i vogël. Kara e fil, po të bje pronari shtëpis. Hajde, hajde, hapem. Jo, ma jo si mbyllja. Si ma mbyllja, këtu i kemi lojën. E, mbylla unë tani. Ua, po qëfar bëni kështu mo, keni haruar regullat e lojës? Po bje telefoni zinderuses. Hajde, hapem, hapem. Hapem e viva doqe, hapem e viva doqe. Zemra, si jeti, gjithashtu se m'vjen dhe keq se edhe vajzë njohur dhe turp diskutojnë këto gjëra, po atë fustanin kur ta mbarosh sille, se bashkë lam që të mbaroj emisionin dhe do e ktheje, jo të shkoje në përditëlindje, dili në përblog dhe të dili foto në Instagram. Wow. Moza është këmi. Harrova, moj harrova, kaq. Se dhe ti te Moza emër fustanin. Po, pra po. Karaj fil mesazh pronari. Hajde, ç'a thot? Ç'a thot? Të bërë çfarë të duash, lekë do t'ja për si qeqa, ja? Po të bes. Ore, file, pas që rani shpis nuk paguan, më qa bëngë shumë? Qa ka ndodhur kështu më karaj fil? Po qarë bëngë? Karaj fil më zgënjeve. Po nuk kam qarë bëju në goditi Covidi. Edhe? Ja për shëmbullu ndodhë doja që në shpitë më priste si Dorella, po. Po më pretë pronari i shpis. Oaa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 a
Jo, mos ka nevojë 2-3 ditë. Ajde nga mua, se vetëm jam gjithë. Urdhëra. Ajde se do të bëj krepa. Teatir, dëgjoj, po dohet nga unë, s'ka problem, se vetëm jam. Ke temperaturë të vjetë të vitë, që ta bi unë të vitë. Jo, mua temperaturën vetëm të sila më ngre. Ua, unë temë që ju të dy, ju shprishur zhiba. Ua, shumar krasimi. Një mesaj është celulari Sidorelës. Hajde, na e ledzo. Mesaj Sidorelës, atëherë. Sidi zemër, po shikoja këto video të emisionit, plase duke thënë se i e paprekur, ta din ata se qie një ti, kur mbaron sot, që po ashtu të dvi të të marë bushi. Hajde, hajde! Sidorela! Bushi e soferi që kanë në vënd të familia ime për të më marë. Soferi! Soferi! Qa po të kjo soferi? Po qëtë që ka kjo soferi që të një ka kashmirë? Për sot i e, aman, s'ko matë ndonjë temperaturë të atyre të palestrës. A një dashur se që Bushi nuk është soferi, sigurisht të zbulua. U marrë. Po problemi që ndronë se ti na ke gënyë e gjithë dhe se je e paprekur. Po jo, më spirt, ju më ke një thënë vetë, se po të futes aty, duhet të kesh diçka që nuk e kanë të tjerë dhe... E shelandi që bëhet. E të mershme, o? E të mershme, nuk e kuptoj të me thënë da t'in këtu të paprekura dhe pas kanë qënë të prekura të mershme. Më thatë vetë ta një, më thatë vetë. Po, Ginger, po. Po pra se thoni që bëj unë shoj, bëj gjërët unë për shoj, po ja, ja, Sidorela që ja qori maske. Abal, më një, më dele. Nori. Telefoni, më Nori. Co, më co, o. Po, më Nori, na e ledzo. Mu drill telefoni, e? Ha, Nori, na thuaj. Po, shpirti tezis, t'keqen tezis, haj qik buk se... Po më pikon shpirti e tharë në ty, mi e bërë si fje kashte. Mos është telefoni afrimit kjo? Afrimit? Mua dhe më vishë anë, se unë që kuru përpuqa, kam shtuar 500 gramë. Jo, mi zemër, jo, është telefoni ima, ma. Telefoni ju, të pëse më zemër? Tizja, mi tizja, ka një restoran, është gëzhinjere, dhe kur s'ka njerës pyet, a kini për të ngërën. Ua, sa kjuta, sa vërër. Ua, zemër, mesaj titit. Zemra, na duhet edhe një dhe jemi për treshe. Po ashtu për të mbarosh, duhet edhe një ti. Wow! Ajë, Titi, Titi! Titi? Ajë, Titi! Titi! Qunat, ju ka marrë malit, luajnë kalqeto edhe. Kalqeto për treshe, ma. Se? Ua, po më bëra mishë do vete nga afrimi, se po të isha me ju, do më kishit futur në portë. Ushtë atë, më duke shumë në shumë si... Mu e s'pik. Po, taku. U drof. Në ledzo. Dietologja. Dietologja? Po. Hajdi një. Më njëz, dy vezdës, kuqura me gjalp një gëllë gjumësh, po dhe peshk po të kesh. Drek, byftek me patate, salat brokli, po dhe peshk po të kesh. Darka, peshk, peshk, peshk. Qëve është kjo? Kujtë është telefoni? Më duke ti këti që banë djetë. Yti, a? Pse, Nori? Dë me thënë të gjithë kjo djetë, dë gjova mësë shumë t'i peshkë. Që është kjo djetë? E ka për seks. A? Wow! Nuk e rizikë se nuk
Po ti gjithsesi e ke të zgjidhur, sepse je në programin për pushen, dhe së shpejti do të përpushesh me dikë, dhe besoj se do ta realizosh atë dietën tënde. Ne po përpuqem me Landin se, kështu si po shkon. Nëse gjithsesi, ato mos jemi kaq negativë, të merremi çik me pozitivitet se kemi edhe vit të ri. Jemi edhe për festa. Ajo pra, hajde me energji pozitive ju dua, ha? Patjetër. Okej, mirë. Tani besoj se do ta mbyllim se lam nam. Po bre, më fal, më falni, ha. Se kam tre herë që e mbyll. Të bie pronari në telefon, nuk të si do t'ja bëjmë. Jo, jo, mos t'ja mbyll, se rap, jo. Jo, jo, mos t'ja pronarin t'ja t'ja mos t'ja mbyll. Ani këta në regullat e lojë. Më mirë, thot, mos t'ja prish gëzimin. Hajde, një show. Urdhëro. Alo. A më bira zet. Alo, a më dha, pa ku e mor burë, që hupe? Hajde mor burë, duku, duku, se zban njëri ashtu për 300.000 lek të qelp në mor burë. Hajde, bol, ej, bol mësoll e vërdala, vla, bjera ta lek e lejk kuat dushmanoj. Pa nuk ashtu unë, pra ndaj, kur ta ashtu do të ashtu unë. Telefonate! A qyranë, pa qyranë. Se mërë nuk mund të imaginoj klikimet, ha? Po bra, do të jemi, wow, nuk kam fjallë. E mirë pra me Karajfilin që kanë ngelur jashtë, sonte edhe për gjithmonë në base. Kështu e mbyllim dhe përpuqen me kaq shumë surpriza, por, puntatën tjetër, çfarë nuk do ndodhi? Ju uroj një vit sa më të mbarë, u përpuqshi sa më shumë. Për çfarë puthje për gjithë ju? Gëzuar, gëzuar, gëzuar. Demil, hajti ta lutë të bësh një dush. Dushi është gati. Është gati dushi. Rushi! Dushi, rush! Dushi, dushi! Kush? Oh... A, po, bjeshi, po, bjeshi. Jo, jo, Demil. A? Shampo, sapune... Aha, shower, shower. Dush, dush. Urdhro. Po. Hajde, mos kime rakë. Peshirin... Shampon dhe këdhe sapun. Papun? Kus është papun me? Sapun, sapun, po qo se më vinë shoqet për vizit. Kus? Shoqet. Të mijat? Po ku i njeti të mijat, maj? Shoqet, shoqet! A! E! E, mirë. Hajde, hajde! Dizë dhe mos shkasësh atje? Ja, më e... Avash, avash, gjemë. A? Avash, avash! A? E? Por ba, unë si do bej me këte njeri. Nga vati umi dhe ju aparati dhe gjimit atje në avion me kërë. U, që më gjetë rëmë. Erda, erda! Hajde, urdroni! Hajde, manet, të që qëmës. Hajde, urdro. Ka ndruar dhe fityra, zarkës. Mire, mire, mire. Hajde, urdro. Ka ndruar jeta, e. Ato bafsa korba, qyqeve e goja. E, me qyqe, u haluan fare, me. Si ka luat gërë? Që kur ka ardhë këj martalozi, a ke hukë fare. Ka ardhë, le, le. Me ka vënë një sikletisht të thë. Po, jo, me që që pse nuk thua shqyqyrë. Ua, shqyqyrë. U shqyqyrë, allava, lajo, të vëjtë. Nuk pëmë besohet, ha? Që që gjithë kjo me të vëjtë. Po, që shuhet kjo kështë më martës politike? A, mene, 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 mene. Pa që që të budalo dhe këti, që është kjo martës politike që i thua ti? Po, marrë vërë. Po, ja, me, kjo është amam, kjo është e dërgjesh me karë që në Amerika dhe po martot me një Amerikan. A, po, jo. A, dhe ti, anemja, që ke këto fjallet dhe ti. Usë mora burë për dokumenta, tha që e ka marrë, apo së marrë mendë që kam përë. Për dokumenta, e? Lere se më ka vënë i sikletë me zërgjumi se në 5 me njëzit duhet anëzirë jashtë. O, i kam thënë, zdua unë të më dalin lafe. A, jam mosh e syeri. Pa të plasit ti në lafe, të shkëti! Man, me ane, për ti e di që unë për letra, mora. Për letra. Për ti e di me kallë do këmi letë. Jo mori Gjevovica burë për letra, jo po ishte shumë i pasur, ja reguluan. Ti, diktor shumë mirë, me ane, aman, hallë do mi letë. Ashtu. Ashtu. Si e quajnë më vri unë Amerikanë?
Po që Amerikan zeza me anë, pashaportën nga Amerikanë. Emër. Gjemil, Gjemil. A. Ka vajtur atje që ka bërë dokumentat të pashaportë, ja kam James e i thrasin më këllaj. James. Ka mbi emrin si, që që ka... James Damaluku. Damaluku. Damaluku e ka mbi emrin. Do me thënë ti në shi që do bësh atë në gjendje civile, ti do jesh Gjevojica Damaluku. E me mja që. Asho ke për të ka? Damaluku. Do jetë kjo motra, u martu. Ja, la me. Në ndëllove o Gjevojica. Po, po që ku është të jarani ku e ke? Po bën një dush, po bën një dush. Po bën dushe. Saj pastër është. Ashtu, e? Dy herë në ditë do të ndrojti. E? Dy herë në ditë, me njësë darkë, me njësë darkë... Ja del do të me që që... Jo me jo lajët dy herë në ditë, po të me... E, me të të lartë, ashtë, me hapa muje, sa punë, shampo... Po le, ma ju vjene shampo, ke qef, ta ke shafër. Ashtu, e? Jam në bela me anë... Se me që që... Se ku i kare në ju shetan aparatjeve në veshit dë gjonë? Nuk në gjonë, e? Dë gjonë i ka umbur në a në aeroport, a në aeroplan, zdi si më tha... Po me qapë, edhe... në gjonë matrën, kur e prite ti, kur të pa, qa pështypje pati? E pyet nga... E me qapës. Më ingulli si të Gjevovica, tha. Të njohë. Po për një gjë me kërë. Po të bje në sy, të bje në sy. Po të shetë një beautiful, më tha, beautiful. Beautiful, e. E, më tha, beautiful. Beautiful qa është, që do me thënë italian që? E, lezeqme. E, lezeqme. Të kjo është beautiful, e. Ashtu, ashtu. Beli që ke, e, po trupi, e. Pa lefi dyra, sa e pashme që e. I, ja urdhëro. U korba, Jamesi, më doqë. Qa ka me? Mos më doqë me korbë në unë në dushë. E zeza, shikoj që se mos është djeku në vend të ligë, e ko t'je ke. Nja, ti mjaku të vete mendja, po si s'tu mbyllë kjo e shkretë. E, me mirë. Moj kam frikë se vjen ambasadë, thot Gjevovica, në mbyti një Amerikanë. Edhe ju në për ato gjerë. E plasë për ambasadën, ti po shikoj vete. Qoja, a ne ka bluja, fërë. Erda, Jamesi, erda, urdhro. E, peme. Kjo që hiqet sikur... Ja pe faqet kuqës me. Ja pe faqet e kuqe. Maj. Kështë lyrë. Po sytë që i kështë shkruar. Kështë luajtur sytë me i kështë shkruar. Kaja pe, qafshë. Për kokët të po unë shikoj, jam gjallë për në sytë. Unë shikoj të në mbaba, mos më kështë. Ska me mua. Ka fjetur me atë. Ka më mua. Për kokën të ndës të të njëse i pash, bebet e syve të zmadhuara. Qafshë. Kanë berë atë shu. Hajtë. Mosë që onë anese, mosë. Njërë, këto janë shoqet e mija. Aneja, shoqa ime me ngushtë. Aneja, shoqa ime ngushtë, kjo. Bideja. Jo, po haleja. Bideje vetë. Aneja, aneja. Aneja. James. Nice to meet you. Gëzohem, gëzohem. Nda që dhe rauti, unë aneja jam, përsëri. Gëzohem që të gjithë. Në Amerika, këto, maman, ku i gjenë. Ky i gjithi si që është me breke pantalona, aqë për shumë dhe i veti të rrë. Nga, dhe... Nga, dhe shpirtë. Eremia. Si je? A je mirë? Si ke qenë? Po dhe gjojmë. Ka shpia? Si janë? Po dhe gjojmë. Ju. Po foli, që dhe gjojmë. Vetë. E me ka që dhe të... Okej, okej është. Po si a bënë me kjuqe se kjo kur bërtet nga gjithë palatin. Nga gjithë palatin, palatin! A ne, ja kam gjetur manifetin. Pa, me kjuqe. James! Kjo është Aneja, kjo është Meremja. Ma vrjetë. Kjuqeja. Unë jam James Damaluku. Fityr për James këti. James. Që është kënë 20 kilo burt në Maj Amerika në këta. Aman, man. Po... Kena qikë pension atje, pension. Ha? Pension. Aha, jo, jo, jam bashkë Allah. Nuk kam tension fare. Ma e fështë ka marifetin. A kena një qikë pension, pension. Pension. Yes, yes, yes. James. Të u të ashtive ikë ndrohë, se... Më falni se duhet të vishëm unë. Po jo, ma jo, kështuri, më gjëri, pse do vishësh? Juve për të shtrirë janë i tani, ikim ne, bëni rehatin tua, ja. Ja, ja. Me dhe të lokume të unë. Ja, ja. Po jo, pse do... Jo në krevat, jo, në tavolin. He? Jo në krevat. E zeza, në tavolin, the? E. Edhe në tavolin me...
Do të thyen në mes, në kyçë, do mbetesh në dorë, do të ngelet e ty në dorë. Sa për çogjen, çogjen, çogjen të ndrojë. Po këte e këpaska si drush krepse, ma vri. A ma vri, edhe Amerikanë edhe kështu s'kam pa. Baj, baj. Baj, baj. I bej qupës me anë e në qalë më ka futur. E? Dijon të pritimi. E, me. Ha, gjems, hajde. Ndrou dhe hajde, thëmë. Më ka vë në isikletë, moja. Se, me që që e zezati, mi që ke gjetur me këtët, pakëtën. Më mori qupa në telefon. E? Dijon më tha. Duhet të flini bashkë këta kohë, se vjen ambasada amerikane në mesë natës, nuk ju gjeti të dyve në krevat, ti prish dokumentat. Kështu, tha, e? Sikleti me... Shupat, tha, kështu, e? Ske të flesh me këtë, po ti do flesh me këtë, apo jo? E po jam... Se ti ke fjetur me këtë deri në shi, apo jo? Me mjane... E, leri portët... Ka më shumë për turbe, ka më... E, me le tani më tregojnë mua ti. Na trego ke marri fjetë e ty, pas ka marrë shupa në Amerika, urdhërën ambasada, të flesh ti me këtë. E pashpër qiri... U tja futi këto, tu e ma ka qef i vetë. Zarë, dhe dhe ti njeri me mishë në gjakje, ku kja shetë këto, buda laske drekit, po qa o ti kim neve, me të regonë mua ti zarbe drekit të prua dhe lokumë. Qërëm, qërëm! A qërëm edhe mbushu, ke për të parë do mbush gjithë më halët dhe gjithë lakit i temë. O, se mu se të tira këndë një urtë, t'ja dhe me adhe gjithë. Gjevojica ka fshërë vë fanë kullon atje. Por, ba, hajde dhe një ashtë të ashtë të lakë të dyra. Pa, i qërëm në atje. Shkoje vika dera jyte të ujsheti Nalem në ndritare me pati moj Shqie, kur të mërzitë më vjerie
shqyrë dusho që të kam gojshie, kur të mërzit e më vjerie. Që dhe s'ty po të duash. Që ti me të mbush të devojita kjo, dhe do të bëj një vizit për Jusluka, që ti vejt numër të amam, që ti vinë alitrikat. Po ti ma vrinë do të vizitor, po ti që ka qore për vezër, ma vrinë. Kalim të doktorja. Kalim të doktorja. Urdhëra. Jetë, jetë, me që jetë.
Dhe gjo, që për? Doktorin a tha tani që zgjidhni nga një skelet që të pëlqejë. Dakor, mund të zgjidhni atë që keni? Po. Mame, me shkojnë. Po më përgjën, shumë të bukurë. Edhe mua për to. Dakor, dakor. Urdhëroni nëna. Faleminderit, faleminderit të bëtë në gjithë duar të roqit. Ti gëzoni. Faleminderit. E kam porosi nga doktori, mund të zgjidhni edhe nga një palë syze djeli, dhurat nga Optika Luani. E ma jo. E ben Luani vërtet këta. Pa, shtë që mund të zgjidhni që farë të shkëra. Faleminderit, e marë shko që zgjoda që parë na ju. Ja dhe unë gjitha të mija. Asa të bukra, ne. Jo shtoj shumë, urdhëroni nëna, në zoni e në zuar. Ashtë do të na kemi në Optika Luani. Ta mane si do mos, për vitin e ri, Optika Luani me beri me si. Rosh. Beri me deri. Një falënderim shkon për Geraldina Spoza. Është kompania e parë në Shqipëri e organizimit të eventeve. Këtë vit në 25 vjetorin e saj, ofron 25% ulje për të 25 vitet e jetës së saj, për të gjithë ata që kanë vendosur të festojnë në 2021-shin. Po, dhe goni përsa i përket të gjithë zbukurimeve dhe gjithë ndriçimit në skenën tonë, është thjesht Geraldina Spoza. Jo rastësisht, një emër detyror. E më mbreti. Vjetë e kemi në këtë atmosferë alpazari, këtu në këtë atmosferë familjare të gjithë mbledhur, dhe mendoj të vazhdojmë me këto serenatat e bukurat, të vazhdojmë me këto tregimet e vogla se cilje, kështu që t'i shjojmë, themun. Atere, unë mendoj që Inger du t'a ketë një histori humoristike, një barsalet. Të them të drejtën, jo. Sa e bukur ishte. Nuk jam një mundu me po pia vetëm. Adjë. Në të ditë të ty me ndoja moj si da kalo jetëra. Pa pjetore unë jam ullu me po pia vetëm. Në të ditë për ty me ndoja moj, si da kalo jetë. Pra ti vetëm shojëm, pra noje dhe qeshjëm. Por dhëri që si e marë moj, hajte lani, hajte. Ti vetëm shojëm, pra noje. Ajde goni! Da shurova si të bukun, si të tjallë zisëm, ma rove më shkatrove moj, ma mëreri nina. Da shurova si të bukun, si të tjallë zisëm, se ma rove më shkatrove moj, ma mëreri nina. Pra doje dhe qeshjen, por të rishje si e marë mëj, hajte gjë vojte. Sa po dadi tiro vojnë nga republika, nera kjele me lojnë. Hajte! E sa po dadi tiro vojnë nga republika, nera kjele me lojnë. E që do gjaxanin për ty, Sofika, mera kjele me lo. Se që do gjaxanin për ty, Sofika, mera kjele me lo. E shka dhe targa moj e ti moj që popi, na të ti,
lebe ti Shka këtare o moje ti mo qe po pi Na te ti në veti Mora ti këm të pres mohon jo gjitha, jo gjitha E se për mdryshe prevadorën jo gjitha, jo gjitha Mora ti këm të pres mohon jo gjitha, jo gjitha E më shpëtoju e prevadorën jo gjitha, jo gjitha Jo gjitha, jo gjitha Ate gjitha Nukete Zemër të gisha Ajtë datë pasar Jo gjitha, jo gjitha Hey E nëse më të kisha Po së të gjove fjallën time Jo gjitha, jo gjitha E do të bëjtë so pëthërime Jo gjitha, jo gjitha Po së të gjove fjallën time Jo gjitha, jo gjitha E do të bëjtë so pëthërime Jo gjitha, jo gjitha Jo gjitha, jo gjitha Hajde! Nëse më të kisha Jo gjitha, jo gjitha, po po po, e nëse e mërë të kisha. Hajde të duha, një të gjitharë! Tani, unë duha që një gotë urimi do të apim për femrën në përgjithsi, pra për gratë dhe për vajzat, po në mërë dhe çantë për gratë, do thosha, sepse është me të vërtet jo thjesht një forcë e madhe motori shoqërisë, por mendoj se është shtylla e familjes. Kështu mendoj unë jam baba, jam gjithë. Dhe duhet patur shumë kujdes, unë këshilloj ju të dashur teleshikues, kryesisht pra flasim për burrat, djemt, të mendojnë mirë në çdo hap që hedhin në raport me bashkëshorten, me shoqen, me të dashur, sepse grat, ndryshe nga ne, nuk harrojnë kollaj. Unë e kam nga jeta ime, punoja në minjerë, edhe isha i dashuruar me Kostandinën, sa ishin fejuar. Minjera veç të tjerave ka dhe të problemet dytësore, gastritë dhe kolitë. Edhe frynte njëre madhe në memalia i sërsh, vjosa që rrethon nga ditë anët, dhe unë kësha dalë me të fejuar në time buzës e lumit, po pak largë qytetit. Edhe gastriti dhe këto problemet e tjera më bëni që unë të shtrëngojësha se larkë qofë mund ndote në një gjë. E pa bundeshme. Ndërko po i flisja fjalë të bukura, janë gënjeshtat e para të vërteta, që kanë dalë të vërteta, më sakë të kam të Kostandinës, unë do bëjmë artisti i madhe. Atër, tani më falë në shprejme, por në rigonë, ku dionë që do bëjshë asë njërë dhe diku në 10, 10, 20, 10 isha. Për fatin e kehtimi në gjitha to premtime dhe ëndrat bukura dhe Kostandinës, për para doli një kanali madhë. Kanali duhet me rihovë të kapërceje. Frynte njerë, unë mora hovë në konjë që po fluturoja, një diskënve të mija, unë dje një shkëputje. Kur kalova, kanalin isha i gjithi i kuqë plakë, dhe po lusja zotin aman mos ta këtë dëgjuar Kostandina. Dhe ne vazhduam lirisht në abetin ajo, o thash, nuk ka dëgjuar. Unë martuam. Dhe për fatin tonë të mirë, pas dasmës me fjalë, në televizor ishte një filmi Celentanos me Ornella Mutin, ku Celentano në fund fare fluturohë në fapë mikrevat. Edhe unë doja të bëja të lojt cirkuiti. Një të marë hovë, sa u hodha bashkë me mua u hodhë, iku dhe një këshu e mirë. O hapë, i pas Kostandina, më falë. E para dhe fundit, o u tha, po atët e kanali atere e harove. Faleminderit, gëzuar për gratë. Gëzuar, gëzuar dhe një zënë. Po të teme dhe unë diqka me që e filove nga Memalia. Hajde, po, e ka radhe Memalia, e nisa unë vazhdoj e ti tani. E vazhdojmë për nga Memalia. Nasho, nuk e kam i Nasho, e kam Muzafer Abedini, këtë ka qënë erpasere këtu me snesht në Alpazar, edherse punët e bënë që gjithmonë të jemi largë, por në momentet veçanta është pjesë e knajsis tonë të pakten, të kunë personalisht është pa tjetër një pjesë e rëndësishme e testime, ka qënë aktori kryesori humorit në estradën Memaliajt, jetët ndahen, por gjithmonë kur takojmi, kemi pikë takimi të përbashkët, është shumë shpirtërore dhe vlazërore dhe unë e kam kënaqësi që sot është në mbrëmje në familjes tonë Alpazar. Atëre, Nasho, fjalla është për ty. Faleminderit. Faleminderit, Nasho. Atëre, po të rregoj dhe unë një histori, kështu, nga të vërtetat me fjallë. Familja ime janë të aposionuar pas gjuetisë. Edhe babaj, vlezrit, gjagjallarët, gjithë kështu.
Kam edhe një modër të martuar një Gjirokastër. Me kolaq. Me një kolaq, me Mitron. Mitrua ja pasionuar pas gjaut, na afton edhe ne në Gjirokastër. Ja bo dalim për gjamë, o tha. Qketi i ka mund gjitha, tha. Me vlezër ne të gjithë edhe në Gjirokastër. O ikim nga Qajupi, tha. Qajupi ka gja bol, tha. Plot, tha, plot. Unë isëm dhe vajtëm. Qëlo andej, qëlo këtej, bram sa bram, dhe lam një pik takimi që do takojmë filan vënd kënë mbaroj gjau. Se nuk i djetë. Mbaruan, jetë ti, jam unë, jemi të gjithë këshu, po në regullë. Po Mitro ku është? Ska ardhur, tha. Si ska ardhur? Po tani. Pyetë mbajtë as djathas, kalon një ditë, dy ditë, marë motër në telefon, merë dhe motër, po ska ardhur Mitro, thotë. Po pyetët në polici, pyetëm të s'kejmë rrasinë si një rrasinë gjithë. Po ku e kini lenë ju e thë? Po në Malqajupit është një vënd që i qoj dur atje are qeleshit i thonë. Të gjithë, një të qkullur, me kuqe me ma qkur i thonë, vajtëm të e vëndi. Për të gjithur, që ka ndodhur? Të shqetësuar jashtë mase. Mitro Gjani, pu të gjejmë, thamë. Edhe direkt vajtëm të e vëndi, ku e kisha lenë Mitro. Shikoj Mitro nënë, me qifte vën në shënjesër dhe nuk lëviste. O i kare në një atake ka ngrirë ashtu me gjithë qifte, thash. Ose ku shedi, ose zoti ma, thash. Mitro, shht, Mitro, ua. Mitro, shtore. Po qa ke orë, Mitro, qa po bën këtu? Kam di ditë, bo da, që poruaj ata di lepuj, ta që të vje njëri pas tjetë të t'i kiloj me një plumë, thamë. Kjo ishte. Faleminderit. O gormi që kam mikrofonin në dorë. Tregoj një barsalet, si më fotogjeniku që jam tuve, më mundi tregoj me dashnore, këto. Ishe njerë buri me gruan, po punon të tokën. Edhe buri tha, po ikit kry, sa nevoja personale dhe harroj telefonin aty. Do t'i vjen një mesaj. Lexon gruaja, shpirt të lutem me zipët pres hajde. E len telefonin, bon si kur nuk e vurire, buri ndërkoj e rdi thaj, shpirta më duke të cetar telefonin, shife. E shefa i. O zota, më pas ka vdekur gjagjaj. Ua, shpirta, do ikësh? Po, do iki, se zbën, pa tjetër do iki. Më falë, zemër, po unë po iki ti vazhdo puno këto. E unë njës buri, nuk vënoj shumë. Ja dhe u këthyje, u këthyje, ha, moj grua dhe, edhe, ata qunga dhe gjagjaj, më rrë, po, me neve dhe për të talur e kanë, fanë që e fdi gjagjaj, gjagjaj që shëndoj që e mirë, tha, ti tha, si e ka lovë, ha, u lovë, tha, a, mor burë, tha, ta dishtë se që më gjeti mua, që gjeti, tha, erdi këtu, tha, një pianec, tha, i armatosur, tha, dhe më tha, dy gjera, o do këndosh, tha, o do të përdonoj, që tu, amoj, tha, du me thonë, ti këndove, jo, tha, ty t'kishe vdekur gjagjaj, tha, unë t'këndoja? Bravo. Ta një si thoni, të lem të gënjeshtra dhe fillojmë të vërtetat, apo të lem të vërtetat dhe fillojmë nga gënjeshtra? Unë them këshu, të këndojmë vërtet e të flasim për gënjeshtrat. Në regu, ju e dini. Apo e bëm ndryshe? Këtë bashkë atër, eh? Apo e bëm ndryshe, temi të vërtetat, hajtë të vërtetat. I lemë të gënjështratëm. Fillojmë nga të vërtetat, zumë tri ala i lala. Fillojmë nga të vërtetat, zumë tri ala i lala. E ku ka si Tirana. Mëj bukuri në botë, zumë tri ala i lala. Mëj bukuri në botë, zumë tri ala i lala. E beri lali eri. Zilinë na e kanë, zumë tri ala i lala. Zilinë na e kanë, zumë tri ala i lala. Lalieri është kampionë. A i është zonë sirone, zumë tri ala i lala. A i është zonë sirone, zumë tri ala i lala. E rama po vraponte, vacinën të kërkonte, zumë tri ala i lala. Vacinën të kërkonte, zumë tri ala i lala. Na pyet si e duam, të shkurtëra të gjatë, zumë tri ala i lala. Të shkurtëra të gjatë, zumë tri ala i lala. Ikim nga pozita, kalojnë nga opozita, zumë tri ala i lala. Kalojnë nga opozita.
ta dzumbria, la i la la. Pasha po kërkonte, me gishta nuk mburonte, dzumbria, la i la la. Me gishta nuk mburonte, dzumbria, la i la la. Sa bën shtate, shtate. Nga poshta po nga lartë, dzumbri ala i ala. Nga poshta po nga lartë, dzumbri ala i ala. Monika o burneshe. Por likja e u veqë, dzumbri ala i ala. Por likja e u veqë, dzumbri ala i ala. Populli në sheshe. E ndjerdes bën shaka e dzumbri ala i lala. E ndjerdes bën shaka e dzumbri ala i lala. Berisha e shqiponja. Nga lartë do gjë shikon dzumbri ala i lala. Nga lartë do gjë shikon dzumbri ala i lala. Berisha i papara. Qytetari digital dzumbri ala i lala. Qytetari digital dzumbri ala i lala. Dhe prilli po afrona. Ramaluli në një fronë, dzumbri ala i lala. Ramaluli në një fronë, dzumbri ala i lala. Dilemë të vërteta. Fillojmë nga gënjeshta, dzumbri ala i lala. Fillojmë nga gënjeshta, dzumbri ala i lala. O shta themi më pare. Gënjeshtra krye fjale, dzumbri ala i lala. Gënjeshtra krye fjale, dzumbri ala i lala. O, moj ti që rikte porta. Rikte porta. Bo, se kjo se shlone bota. Se bota na kana se plashvoj do. Më flet se vota na kala se lash me goje që s'më flet da më zonjë landara se janë djani jambëla se s'pivero në srakin e në traje më shëpina se s'pivero në srakin. Dhe një dojë më shëpime. Gëzuar, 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 gëzuar. Një mbrëma nderuar telespektator, gëzuar vitin e ri 2021. Dhe ku ka më bukur se sa të fillosh debat pazari në datën 1, pikërisht në një natë speciale, në një natë magjike, si që shkroni veshja ime, që përfrajson vlerat ose ngjyrat reale të asaj që është jeta jonë. Bardhë, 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 bardhëzi, bardhëzi. Nësot jemi në një natë speciale në debat pazar. Jemi në natën e Oscarave. Do të ndajmë në qymin njeriu i vitit për 2020-ën. Kush është ai? Një kosisht ju në shkruani në adresën time në Facebook, mankoli.etnjaun.të, dhe opinoni tuaj. Po, jo, ndërko, duhet kuptuar ka opinoni tuaj. Votimi ka mbaruar dhe kalojmë njerë pa humur kohë të kata të cilët gjatë gjithë vitit. 2020 kanë zënë rëndëshëm në ekranet, në Facebook-un, në Instagramin. Ata njerëzit më të fuqishëm që kanë ndikuar në jetën tona. Po, të fillojmë nga i nominuari i parë. Ai është një emër i fuqishëm, ai është qytetari digital për shqiptarët. Ai di dhe kontrollon çdo gjë që ndodh në jetën tona, një pamëshirshëm ndaj pushtetit. Ai dhe ëndra kur shikon një kthen në lajme. Ai është Sali Berisha. Sali Berisha mbahet mend me batutën e famshme i papar në regji, lutem. Të jap një mesazh për Edi Ramën, po preke gjën më të vogël, do jenë 5 snajper, 4-4 rënd dhe unë nga britare. Dhe në mënyrë absolute do goditet vetëm po se të shpoj plumbi.
Një fuqishme, he papa, si që shikoni në fjallë batut brillante, sot kjo njeri shko saj sinqert dhe i dashur që është një prerë, pesë knajper, bam, shumë interesante. Kush do tjetë i dyti, është një artist, një kryeministër, Fatimat për në Shqipërinë, një veshur me një kombinim të jashtëzakonshëm, sa klasik, sa modern, sa folklorist, sa me atlete, sa një jashtëzakonshëm. I ka qëtë ditë me brekushe, pa brekushe, kemi një jashtëzakonshëm. Pa dhe a i ka një batut brillante, nga dojë që shkonë, dhe shtë tjereve që është dhe humorist, vërshakara, batutat pa para. I nominuar i dytë, në shikojë se që farë ka thëmë. Në rëgjia. E do më të shkurtuar, dhe? Do të shkurtuar. Halë, halë, këtu një, sa e duan më të gjatë, sa më të shkurtuar, hajde gjerë. Pra, sa e duan të shkurtur, sa e duan të gjatë. Po se kë, atë e di vetë këmëja, interesante. Më të përshin që qëkoni, është një garë dhe rivalet janë të jashtëzakonshëm. Nominimet në hapa sapi, i treti është Luan, një papar. Të vetë presidenti një lirmeta u dhejqësi i popullit të 2 marsit. Qa ka thënë aji? Regjia? Gjallë, berat, gjallë, flak! Por esh, lejmëte me. E tua margajitë në sotë unika. Që hokër, falim lejtë. Hajde, hokër, në përë. Pra, i Lirmeta, e duha Margarita të dulari më shumë se Monikën. E, bukur shumë kjo, në dhjetë mi fare, një dashurit deklaruar, kjo nuk dashuron vetëm Margarita të dulani, kjo dashuron dhe në Vojëkushin, dashuron dhe Zabolitunis, ka shumë të dashur. Pra, si që shkoni, gara është e jashtëzakonshme, dhe unë e di që është një pozitë vështirë nga ju në këto momente që të votoni. Kush do tjetë i nominuari një radhë, zë të thoni ju, është kryetari i Partisë Demokratike Luli, nga 77-22 në 4 biznese, 6 po falimentojnë. Të ndjekim, regjia. 77 janë 22. 77-29. Por të përbalur me rënjen dramatike të ardhurave, ku si që raportohet 6 në 4 biznese nuk nxjerrin më fitim, pra 6 në 4 biznese. Nominimi është jashtëzakonshëm dhe si që shikoni rivalet janë papar. Por kush e ka radhën? Është ajo Burnesha e LSI-s, do të thoshja zonja e hekur të LSI-s, Monika Kremavi. Po përse? Ka shumë faktor dhe karizmës që ajo me deklaratën e famshme. Nuk fle me presidentin, po fle me Lirmetën. E regjia! Nuk që me Lirmetën, unë bëjt dashuri me Lirmetën. Se burë në duaj jemi. Nga, unë bëjt dashuri me Lirmetën, unë nuk fle me presidentin. Do më dhenë, kuptojt, e kemi thënë atë që kuptojt i Lirmeta, kur shkon atje, heq robat e presidentit dhe aji bëjt i Lirë. Atere, do të vazhdojmë me nominuarin tjetër. A i është Tigri Tironës, Lali Eri Fiku, a i do të thosha gjigant, a i ka bërë Tiranën kryeqytetin më të bukur në botë, në që lëmbrapa Tokio, në Londrën, në New York, unë edhe këllëcyrën, i pa, edhe ka bukur shumë, veç të qunat shqiptarë janë zdromësa, ka të në edhe të bukur batut e papara jo, graj gomari tatë, se në shdo kush duti graj gomari dhe të regjia! Përgjigja ime për Ilirmetën është, ke qënë në qeveri me Lulin dhe me Salion, lotët e krokodilit për monumente kulture që vetë nuk i shpallët kur, por i deklarua të pavlera, nuk i ha më asinëri. Ja thasha të shprejnë Tironëse, graj gomarin tatë, se cili gomarin e vetë. Graj gomarin tatë, se cili gomarin e vetë, dhe imagino Lari Eri me gomarë ka shqitur fiqë. I nominuar, nësishëm, dhe vite këtë nominuar i fundit, a ishtë nderi gjithë qyteteve të Shqipërisë. Nështë njeri u ilaci, nështë vaksina në shqiptarve që delë në mjëzin darkë në televizor, me batutat e veta brillante, a ishtë doktor Bordero që unë e kam pasur këtu, atër edhe batutë brillante të doktor Borderos. Lanë një duar, ajo është më profesorja, ajo është më profesorja, lanë një duar. Po dhe mundu mos i lani, se s'ka në një tjetë. Pra, i lani, mos i lani. Atëre, le të fillojmë në skualifikimin të nominuarve. Kush është një skualifikuar i parë? Në gjia! A, largua Lali Eri, një skualifikuar i dytë!
dihet që në fund fare do ngelen vetëm dy, u largua Ilirmeta, Lulbasha. Po, po, vazhdo nominimet, Edi Rama, Këmëja, Niku, u gara sa vjen edhe po bëhet më fort, largohet edhe Monika, dhe përfundimisht ngelen dy, ngelen doktor Berisha dhe doktor Bordero, Bordero. Atëre, regjia suspans me mua, fitusi i natës Oskarave në debat pazar është... Doktor Bordero! Bordero! Doktor Bordero! Është fitusi! Është atë të mi grutë të marri që mi në mirë doktor Bordero. Në do rëkite, i lutën e gjua, si të rëkite, se publik nuk të mi. Nëse erë, këto, falimderit. Falimderit, gjuve. Nëse erë, kajsi e mare, që i kemi, të ju jeni fitusi real, njeri u i vitit, ose më saktë, oskarist i vitit. Falimderit. Në të më këtë magjit, që në moment në pari që të kam vëtuar, një kam qënë shumë emocionuar nga ju. I lutëm regjia, çmimin! Muzik! Po! Atere, parimderit, rrëshë më të dargojni. Atere, një një vitit, doktor... Kërkëm nga rasti, du të fjallë emocionale në këtë rast, në këto. Nuk gjej do të fjallë të falenderoj... Se të gjesh në ashtu, shë përtet. Falenderoj gjithë të publikun që më votovi, si që kam thënë, që ditë në para, të vazhdoj të ngullë kembe dhe sot. Po, në fjallia juaj. Vini maskat. Po dhe mund të mos i vini. Pra edhe mund mos i vini. Lani duart. Po dhe mund të mos i lani. Dhe gjimë. Bona e që është me kryesorja, distancimin. Mund të rini në distancë, po dhe mund të mos rini në distancë. E, kuptova, kuptova. Doktor, mund të pozitoj nga rasti, doktor Bordero të bëjë në një pyetje konfidenciale. O si me kënaqësi. Kur keni qenë në spital për herë të fundit? Me saktësi nuk e kujtoj, po duhet ke qenë dikur rreth vitit 1900... E, kuptova. Diçka e tillë, domethënë. Po, ju e shikoni dhe vetë. Unë jam i ftuar dhe i kërkuar në shumë kanale televizive. Kemi parë, nga mëngjesi në darkë, doktor. Mëngjes në Top Channel, ju e shikoni. Në News 24, pasaj vi këtu në ju, pasaj në Klani, pasaj në... Gjithandeja, e shtë të them, jam shumë i ngarkuar. Shkoj me raste dhe spital, po shkoj vetëm sa për të bërë një foto, se ma kërkojnë familje. Dhe të rafim me ata. Paguaj në ata, sigurisht, dhe dalë me pacientët. Po me kërë mere shverë që intervistave? Për të qenë i sinqert. I sinqert, pare. Unë kam një kjo së këtë vogël që prez vizita, a bëjtë tamponin e shpejtë. A, kjo, po të them të dejten, jam i zhgënjuer, kemi sinqert. Po, i sinqert, si që gjithmon. Fitoj dikune 3-4 milion euro, po që të jam lende... Sa pak, sa pak... Nuk jam lende investimi. Hajde, djallosh, të ashkë. O, më falë. Po? Eshtë specializant. E kam lende të punoj në vendin tim. Si punon në spital të infektivit? Gjallosh, ju punon të infektivit? Specializant? Po, specializant. Po, qëfar shërbimi bëni aty? Unë punoj 8 roje në muaj nga 24 orë. 24 orë? Në zvëndësoneve. Edhe merë 1.000 euro shpërblim besoj në muaj, jo? Jo, ne nuk marim shpërblim. I dha shumë diçka të vogli nga... Merë doktori? Nga paga ime. A, do më thënë, ju në 1.000 euro që merë një shpërblim ju që në shkoni, jep një 100 euro kush të rinë nga 24 orë. Unë gjam nga ta që vetëm për vete. Aja, kuptohën, dukesh nuk e profesore këte. Asa, jep me një dorë ma shpërblim zodi në dorën tjetër. Bravo, djallosh, e kuptova. Ashdo punë. Në një apës me një këshilë në një gjë. Ka këshilë atë i një. Vazhdo, falem derit. Atere dashur mi, që ishte një knajsi që ne të kemi, në më thëmë fitusin, për vitin 2020, doktor Bordero, i rojmë ati në shëndet dhe sukses dhe në zuar në vitin e ri. Ose edhe nëjse. Atere, ka që ishte për sot në debat pazar në natën e Oskarave. Sikla! Se është të pjesë në dojë. Po në një gjithë të redani për koronën, qa ke zvulluar në një të fundit tani? Qërë të fundit? Qa në një që, qa i bëhet? Më sa diti që si e doktor, dhe aqë dhe unë për koronën. Në të rizit, në smerë e fare që? Fare, për e që. Përinderit, në shkëtë. Ta në ardhër ta komëshin dhe rime, i këndjerë.
Po i kam djerë, si kam djerë. Oh. Është ta që i holë këtë murindarës, a që flitet andej dëgjohet këtej dhe që bëhet andej dëgjohet këtej. Që i ben këto palatet e sot shmesh? Kur shenë? Unë si kam parë, po... Erdhën më duke dëgjohet. Hajde, shpirt. Hajde, hajde. Do më neshtë të tejë. Të të hedhë hopa, të marrë hopa edhe të të hedhëve, të lutem. Po të gjohën që i thotë, more hopa. Shkar i thamë. Më lirë të marrë hopa, i thamë. Ne dhe kur kemi shënë të rinë, së më marrë, së më more një herë hopa, së më more një herë të vetë. Me mja, që ke këto, të ashtë, apo se më në mentë. Ikja në mëngjes në punkt, e shana kësham edhe të mbajnë aty hopa, kështë ange, pa e flia të pjeqë të madhët. O ti vetëm, o pëse më isi me tërë, vetëm a thuaj, më shpirt, vetëm a thuaj. O shpirti, shpirti tim, tani, prit. O shpirti, thot. Verore, po i hap vera, i ti asë një birë nuk në hape një jetë. Të që ka gjetur të shumë? Në koka më... E po janë kote reja, janë avazet e reja. E që më ra fjalla, se zbeshë ti tanga kur më fute shtu në krevat, më gjerë me bizama dhe me bustanë. Ore. Në gjokë tuti, se se në Tereziti. O, se janë në Tereziti. Ato tanga që këtë rëgoja sa tëme dhe motrave të tua. Jo, me ka. Mos minjos, se jam nga tonë. E, që nga tonë. A dhe vëri kishtë nga kësë aty. Po. Na, urdhëro zemra ime. Edhe më në shpje. Ja një sekonda. Hajde zemë. Dhe i qikë si freskë, ta? Pritë? Ja, gëzuar. Gëzuar, shpirti. Gëzuar, shpirti. Gëzuar, zemë. Aha, qëfar venet, shpirt. Ua, e më shpirti të duke. Ah, sa e mirë. Shpirt e shumë e mirë. Në kishe marë në i gjamë e shuqë në u shpirt. Po, vetëm folë, shfar do? Kisha dosht pak parmigiano, po? Gorgonzola, pak proshut. Ua, sa bukur më porosit. Ere qelfikut, pak fogoqe. Mes minuta. Alo, doja të bëja një porosi. Një pjatë katër djathrat, një fokace, edhe proshut, edhe ere qelfiku. Këtu ku vini gjithmonë, ju e dini adresën. Falem derit. Ja, për 5 minuta. Fogace, parmigiano, verë, djathra. E, ba, që fatë e me këshu, digjo? Më që kur mbeti qikë të rana nga mbremë. Si në tamë të një shekës e dhe mesër thajnë vetë bajatë. E thime se dhe thotë, të sola të rana! Të shkoj goja lengë, të shkoj. Si më vjenë të të hedhë nga krevati. Më mirë mos folë, mos folë fare. Shpate, me... Qefe, qefe, thuaj. Fate, fate, bote, bote. Bëj qef ti me zemra ime, bëj qef. O fri, o fjeqë të madhe. Qefe, më dëmë e këtë sy. Do të kështesh që zbëmë, moj. Do të kështesh shpirt. O, zë qef. Shpirt, beqen, shumë shpirt. Shpirt, kështesh. Zë qef. Se unë brap, se unë brap. A duke mirë? Ja do të regjistoj. Zë qef, shpirt. Po këtheu dhe ti nga i natja. Në këtheva. Ashtë, e natë një. Fike të vitër. Fli që flef shtë madhe, fli. E po qke me këshu qke? E di qke mos më vol fare, fike dritën, duat fle, mos më vol. Prishe, prishe. O shpirëca. Prishe, prishe, moj, prishe fare, prishe, me shpirej që ratë gjiu t'jemi, prishe. E qenë shpirët. E po qak, e me qak, e? E di qke, fike dritën e mos më vol fare, duat fle, mos më vol. Mos je me trup këtu dhe me mendje janë dhe i matanë. Po ik me, ik fliti me ata dhe dërgo mua gruan ati këtu. Kjo është, në t'i galuan. Ja këtuan e i këtë tëra, këtë s'ty po të duash. Po ku ka s'y, blinë s'y t'y, pësa vjen për s'y, sa? Jo, me, pra për të blinë s'y, dhe më të përqimë këmë blinë s'y të rikë, po të përqimë.
e në mirë, e të jetë me të tje. E të para, e ke shkallë qore, he, se mos janë ngokë shkallët. Ashtu, he, të tje, e. Na shi zoro si frym po. Nuk si pa mina tu lombacet qo. Dhe do të bëj një vizit për Jus Lyka, që ti vejt numri ta mam, që ti vina litrikat. Po ti ma vrin do ta vizitor, po ti që ka qore për vete, me ma vrin. Shikon mirë me, je mirë me. E martuar je me. Suna. Si martuar? Ja Allah, se të ndron numri po martuar. Tani, unë nuk jam doktori, unë si është shërbej në shorum. Dakord? Po nuk keni në një njëri sa glam këtu që të merret i rregulloj elektrika të kësaj, çaj e thithe? Unë shërbej në showroom. Po nuk dua në showroom, më të bëftë me në mesel, për shumë t'i rrofë që Allah për të mjë të... Po t'ash vetëm me mardheni me publikun këtu në showroom. Qa mardheni e dobi me? Sa shërru, po në thjesht shërbej këtu në showroom, që është ambient këtu dhe. Pasaj doktori për atë të punë. Nuk je shërti, ti jena qo që ofron në këto, për të ba. Pa tjetër, kalim të doktori. Kalim të doktori. Kur dhe rani, Shëndetje, si jemi mirë? Faleminderit, të bëftë me ma tjetë doktori. Po, po, unë jam. Këtu të vizitoj t'jo, shoqa imi e ngurë, Gjevojica. Këtu. Të vizitoj që këtu lumbaca. Nuk shqoa një marë. I do këmës dorë gjithmonë nga tonë. Po ti s'ke kërvat fare, këtu ku do është rjetë t'jo të vizitoj? Po, të vizitoj, me që që si do vizitoj, pa kërvat? Në na, po, unë jam okulist. Qa je? Okulist. A, për sytë, për nuk ka krevë, pëse nuk vizitojsh të krevat. Jo, jo, jo. Ha, mund t'ullë një falem. A, me të ullë është qërë. Ullë me të një shikon me. Po, po. A, va, shpër që ndrëvë. Një shikon, më emocionë. Ja, ka që ishte. Apo ka me? Ja, një dhe pak. Që ka të ullë bitë me Milulbi? Tani. Unë do të tregoj shkrojnë dhe ti do më thua shtila është. Po. A. Shumë. Kamu bashku bani i kenit, qikoj një mirë, e? I bashku të lumatë, pëse të nuk qikoj pas taj? E po mirë me, ne. Ja, shkoj atë jetët? Ja, të sa jam, e të kejtën, he, he. Nuk e shefa? Be, ja, he? Ja. He, me kjute, he. E po nuk qikoj mirë. Po, he, me zhe, me zhe, zhe. Po, jo më në është, më. Po e ti pas ke nevoj për një konsur, do të abim pas zonë. Me është ajo. Po, ja një sekundë. Unë po që për në Afrika në probleme, pa për në lartë, të bëftë me më, ta faj pite. Po, barë në në. Shifa jenë me këtë? O, përshu e kam pasër pare. Këllë, lë, më, në, o, të tëra. Tani jemi në regu. Në regu, në regu. Opa, i heqim këto. Në në më punesh. Po, faleminderit. Sa pas të shikojnë. A vashën, he? Jo, po, jo, me nësësim në dentisti, po së shumë të... E, me jam pësuar, sa regulli më këshu hapdojnë të si dentisti. E, po, hapdojnë, mos hapdojnë. Po, me këtë humorin të në ti, ka bërë t'i grisi mu laqet, he, kjera anë. Bërë mjekrën aty. Po se bërë, se e që këbudu laqë, kënë shkërë të bërë. E, këtë, këtë, këtë vendos të shmjekrën aty. Opa, në regu, ja të shofim ba këtu. A, shtu shumë. Jo, më shikon kjo të shumë. Shumë mirë, mirë, në këtë pjesë. Do bëjmë të një të proqetua që për me zonjë. Opa. I në pasi pak me kujdes këto. I mbajmë ato dhe nisim. Qa do? Cila shkojnë është? Qa shkojnë është? Me si që i thamë shumë. Në kësha turbu dhe është dënjaja atje qa është? I fshia të gjamin atje qa është? Po kjo tjetra? E, të me këtja po më. Me doj një sekund. Të vendosim këtë. Edhe një? A, a, a! A, po shumë mirë. Kë, po. Le, dhe, te. Bravo, shumë mirë. E, jalla, rofsh, të bëftë më marrofsh. Jalla, të bëfshin të mira, të bëfshin. Shumë mirë. Nga me dhe unë njëvoj për gjithë lika me fjallën a regullove. A jërë dhe për mua, po të tome dhe për vete. A, që të bëftë. Tani, vetëm do zirë një skeletin.
Sikletin e hoqja ti do bëftë, ma bërë sikletin, kishim neve sikletin. Të zgjidhim nga një skelet, thotë që një shkoj. Rapshtë. Falim njerë, më ndjarë, po presim këtu. E rrën që ketë, ma fëtë, ma si mos marë që alë, ma. Barua për na? Po, po. Barua? Dhe gjo, që për? Doktorin a tha tani që zgjidhim nga një skelet që të pëqeni. Dakor, më të zgjidhni, ja të këkeni. Po. Në shkojnë, e? Një asë dhe namë, një dhe namë, a ne? Po pëse me s'kam sy për t'jelë unë, me? Një asë dhe namë, e qore t'a doktorit që t'jelë. Shpjo më ndikur s'te pëllqenë gjerat e bukurat e në shkojnë. Për sëndetje, unë jam Sidorella. Na me, qupë, qupë, ka radhër tu apo s'ka, si ka në në shumë? Vi nga spektakli për puqen, më duhet të zgjedh një palë. Nuk e të gjonë ti me, qupë. Ka radhër tu apo s'ka me, na penet të duja vesa një malë këtu? Nuk po flas me ju. E me shme shikon ashtu si sydate. Nuk po flas me ju, ju lutem, po flas me gocën. Ti ma i më shkoj një, mos më falë mua këshu se e kumtona për jo. Ka të bëj. Ka që në njerë mu dhe time. Në nasë me më një qenë ke nga koha e Skënderbeu, ti ju lutem të një se unë ka punën time këtu. Nuk kam punë me ju. Mos më drego o Skënderbeu, mua unë do temë që shko më radhë në aty, ti futesh pipipipipip, si bish një për parë. Si të dukëm e ty me si të dukëm. Që ka një lefazane kjo ju duke? Mos më të regohë mua ti të razane se e di që atë bëja për jo. Sa për të jam e qanë kokës të e pa të regohë ju. Me me rimin e me me. Me mirë shikon një. Qa njeri ju kështu me? Qa jemi të bajtu kuar të ditë? Vajzë është artisti. Ola plasi se është artiste. Se në qa jemi këto? E me ku i artiste. E dhe ti mos me dalime. E dhe me të me me. E dhe me. Ku të fletë me? Ku të fletë? Po ku i artiste Ma e tanës. Lere, mos më të rego, thonë, mo qartë ishte jetime, qartë ishte. Unë jam dhe përpuqen, jam vajza e virgjër. E po, jesë që të gjuha. Ja, Allah, qa jeme, qa jeme atjeti? Si që të gjove, prakë. Vetëm të martë e të premë dhe i e virgjër, e pa prekë. Jo, anë që vë vërë. Opse së vjetë tu? Po që është të vjetë duk ty, po ke familje ti, po ke shtëpi, po nuk të djena la me të vajzë ti vete djesh burë në televizor, u të hengër të zda, dhe gjore, hajde kjelon për jashtë, hajde kjelon! Kësë duko, ti sa unë kam po këtu ju, lutem, do me një vesë, apo të i ki fare unë, nëse nuk prej dof ka rakë që shumë të largosh. Hytë që të pësirë. Hëtë me e, hëtë. Ka të pësira. He, kush? Gjitë pranoni këto? No, ishte e papritur. Mirë, e i gjetë ti ato? Po, po, ja, mua do mi apësh këto. Këto më përqyre, shumë dhe bukash. Edhe mua apë këto. Dakor, dëher, po ja kaloj doktorit dhe ja pësjelim. Po, falim i njerë. Po, mua, me dhe më ta, qëmë këto pini vesë? Po, mime, nuk në pa, nuk. Tu, pima, tu, po, kanë familje, kanë prinder këta, qëmë këta, që dalën televizor për të shkatëruar, për të shkërëzyr, edhe ti nxesh kohë, edhe ti nxesh kohë, më qatë kohë, me vete ti gjej burë televizor, po ti hajë morë, ti hajë... Je bojës dhe ti nga njerë. Po edhe ti mos të bësë ka kamiratin e ti. Mirë, mirë, në rrë, ja të marim i syzë. Po i me në rrë, me të maronim ne pasaj që më kësaj jo. Që bere, nuk duronë ajo. Nuk duronë, më në plasi se duronë. Kur duroni në na? Faleminderit, faleminderit, të bëtë me gjushin duar të roqin. Ti gëzoni. Faleminderit. E kam porosi nga doktori, mund të nëzgjithni edhe nga një palë qyze djeli, dhurat nga optika Luani. E me jo. E për Luani, vërtet këtë. Pa, është që mund të nëzgjithni qëfar të dëshirë. Faleminderit, të roqin. E po nga punë në pozitë me që roqin. Të zirin. Të roqin. Tu janë njëra me mirë se tjetra. Të marrë këto që zgjoda që parë na junë? Ja dhe unë i gjeta të mija. E, si me rinë. Masa të bukra, ne. E, e. Gëmë? Jo shtoj shumë. Kalim deri. Ne gjallë më hëtërën, se më dukesh me shumë burë se grua me to që s'lika? Të rapë të pjë. He, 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 Me këtë që ta di për prezitet me shumë, pa sa bëjnë ato të rimot, mija të shumë. Ja të shikoj, këto janë 230 euro. Sa me? 230 euro. Kalim dhe shumë. Ma shikoj ato të mija, shikoj ato të mija, të është shtrejnë, kjo gjendë të shtrejnë ta. Këto janë 580 euro, nëna, që i keme shumë shie. Sa me? 580. Pa, me 580 euro. Gjusë ryka, 580. Do t'i mbaj do t'u në atoj, në banë, po, dhe gjo me me. Sigur t'i kanë mjëdhur në atoj. Kam si që për t'ire, mu si mbesën ti, me të kam.
i ben me mes një palë si dyka të tjera ti, që ti ndash në mes 580 euro, mi bej dy palë, që të bejnë 580 euro, ti kem ti ndrojë. Se një palë 580 euro ndojnë shumë për me me. Mirë, thot edhe nuk është turpë, adhe ato timet që bejnë 230, nam një palë 130 edhe 100.000 e pashulli e këto tata. E, ashtu po, ashtu po mirë për një palë 130 euro mua. Këto të duja që kemi zgjedhur, këto do merë një andhurat, që që... Ashtu e. Jemi në rregull. Faleminderit. Urdhëroni nëna. Na i bëni borxh. Faleminderit. Faleminderit shumë. Edhe nga nëna ne dhe nga Gjevojta faleminderit. Edhe ti me një fat të mirë këtu. Se di si do shoh me ato gjysmë tani të kaftë me maja. Jo, diello zot. Edhe ti do bëhet Gjevojta me një fat të mirë si çeli. Ma do të martuar. Jo. Rafto. Është madhe, më sotë në një vend, të shkëri qyje. Po, më diku të si, o të tashtë, o të na kemi në optika lua. Ta mani si do mos, për vitin e ri, rrath më të bukur, optika lua, një me beri me si. Rrëpsh. Parim dhe. Mirë mbrëma të dashur televizikues, për shëndetit gjithëve, ja të kri takojmë përsëri në diellin e pasdites. Kemi nisur kështu një vit të ri, jemi në ditën e parë të këtij viti dhe unë gjë rastin t'ju uroj të gjithëve gëzuar dhe sa më shumë mbarësi. E në fakt kam ardhur me lajme të mira, në mënyrë që të mbushemi plot shpresë për këtë vit të ri, unë kam të ftuar speciale astrologen Deli, për të na thënë se çfarë na pret në 2021-shin. Mirëmbrëma Deli i dashur dhe shumë faleminderit që erdhe për herë të dytë në studion time. Mirëmbrëma, mirëmbrëma Singer. Edhe unë e me zi po prise që të vja dhe si kur ti mos më ftoje, unë këtu ka një pozitivitet se të thëre koltu ku vetë. Si më doli me rim. Oh, pra të këmë ishte, po jesh shumë interesante, dhe libertet më kanë shkruar shumë për ty, jesh shumë e këndshme. Faleminderit, shumë edhe ti jesh shumë e këndshme. Faleminderit. Ja ke bukur, a ke zonjare, me një gust në grim, në flok në rroba, në gjithë shka, o sot, e shumë. Shumë faleminderit, po mirë. Kjo të regon që ke Jupiteri si për kokës. Vërtet. Po, po. Wow, është vërtet e mrekullueshme dhe tani si mbar këtë bisedë. Pra po më thua që kanë të bëjnë edhe planetet, ë? Me mënyrën se si vishemi me sharmin, ë? Sigurisht. Për shembull, ju keni veshur besoj të kuqja apo jo? Po, në fakt e vesh shpesh, mendoj se më shkon. Po, atëherë tregon që keni Marsin mbrapa kurrizit. Ashtu? Po, edhe e kuqja ju qelë ju zbukuron. Për shembull, keni jeshilen që ju nuk ju para, nuk ju pëlqen shumë? E, vërtet, nuk pëlqen shumë. Por, ama ndonë në njerë që ju jeshia ju shkon shumë. Sepse kjo është, statuni është glirë mirë, edhe ti e qelur, e bukur, ashtu bjonde me sy boqile, e hol, ja, ashtu. Mre përgjësh, në fakt, nuk e kësha dëgjuar kurrë, që ka të bëjmë... Të tregoj një histori nga ina. Po, më thuaj. Një ditë doja të ikja në punë, si gjithmonë, po provoja të gjitha robat e mija që kisha në dollap, asë një nuk më vinte. Shtu? Provova të gjithë dollapin e hodha në tokë. Asnjë, kur u kujtova. Moj Deli, moj budallaq, këthash. Po sot është eklipsi, moj Deli, sot asnjë gjedo lapit nuk të vjesht. Ashtu, mirë, këso nuk isha të gjuar kur, në fakt, po vërtet eklipsi ka të bëj, pra, na hesh sharmin, apo na bënd të mos dukemi bukur me veshët tona. Jo eklipsi, në gjdo levizje planeteve ka të bëj me sharmin tonë. E kuptar. Të mirë ose jo. Qarë, qarë, shumë informacionet të bukura këto që marë. Mirë, po të përshëndrojmi tek ajo më rëndësishmja. Qëfar në apret në këtë 2021 në shenjave dhe e nisi me virgjëreshën, në të lutëm të Deli, e di që unë e kam me rakë, që më mbaj pak më hatër të lutëm. Sigurisht, sigurisht, unë e dija këtë dhe pra ne jam prekatit në shumë. Atër, në 2023-shin, Amerika do ketë një rënje të madhe. Po, do ketë një rënje të madhe, do ketë rënje të bursës, do ketë ndryshim në alianca, edhe e gjitha kjo, ne do të na bjerë në kokë. Si u kemi një presion në balë, kjo se më kupton, edhe e di pse ndodhë kjo e gjitha? Vetëm se ka kish një vetimi i planeteve. E, oke, e kuptoj shumë qartë atë që do një thoni, po, falim dirë që me ndoni edhe të flisni për Amerikën në emisionin tim, po, gjusë si pytja imi ishte, qëfar në pret në 2021-shin, kjo vit? Do vit, do vit, do vitet e virgjëresha. Jo, jo. Se në 2025-ën,
Atëherë ne do kuptojmë çdo gjë në lidhje me këtë. Për shembull, ato shenjat e tokës, të cilat sigurisht janë me këmbë në tokë, por në 25-ën do kenë humbje peshe, do ju duket vetja si në ajër. Mirë. Unë të kuptoj shumë mirë, por na çove shumë larg. Jemi futur, jemi në ditën e parë të 2021-shit dhe nuk po na thua asgjë për Virgjëreshën çfarë? Jo, sigurisht, sigurisht që un patjetër do të flas për Virgjëreshën, se un për atë kam fjalën, por në shikoj, ka të bëj shumë, ka të bëj shumë fati jon edhe me ascendentët. Shtu. Dhe me ascendentët, për shembull, Amerika, më saktë Donald Trumpi, ka ascendent Luanin. Kjo do bëj që Amerika do bjerë shumë, do bjerë shumë më shumë nga çka rënë, madje edhe Biden, ascendent akrepin, Luanin. Luanin edhe është shumë i fuqishëm, është i fuqishëm se nga viti 2019 ai ka prapa Saturnin dhe do jetë, do vazhdoj të jetë i fuqishëm. E kuptoj, po nuk po na thua asgjë akoma për Virgjëreshën. Asgjë nuk më ka thënë. Sigurisht do të flas edhe për Virgjëreshën. O zot sa e bukur që je. Shumë faleminderit, shumë faleminderit. Të reflekton një pozitivitet që nuk di ç'të them. Unë mendoj që ti singer duhet të kesh ascendent binjakun. Ashtu, jo, në fakt nuk e di, po një shumë atë. Jo, e di pse, sepse binjaku është një adoleshent i vonuar. Dhe ma merë më në po, pa tjetër, ma merë më në. Dhe ma beso, në 2029 do t'i kuptosh të gjitha këto që them unë. Sigurisht që do më ftosh, unë jam i sigurt që ne jemi ftuar këtu. Dhe do më pyesësh. Patjetër, po mirë, kam dëgjuar, mund them, tash e them, pasi nuk i kam gabime të vërteta dhe të sakta, por ka dalë një shenjë 13, diçka e tillë? Po, është e vërtet, nuk ka dalë, në fakt, do dalë një shenjë e 13, asun akoma nuk e di arsyen si dhe pse. Unë fakt i bëj pyetje vetes, si do ta llogarisim këtë shenjë? Pra ne kemi 12 shenja për 12 muaj. Po, si do ta llogarisim këtë? Po, një muaj i 13, është dhjetori dhe do jetë 11-tori. Ashtu vërtet. Po, edhe shenja do jetë klitorasi. Është afërdita e cila afrohet, dhe afërdita është shumë si ju, bionde, bukur, është ka shumë hirëshi. Dili, më knaqe me këtë që më the, pra unë mësova për herë të parë që nuk pas kam vetëm Virgjëreshën, por edhe klitorasi, në? Mirë, Dili, po diçka të fundit për të na thënë? Përveç se je e bukur, vetëm një gjë të them, që viti 2021 do të jetë një vit i shkëlqyer për të gjithë shqiptarët dhe për të gjithë botën anë mbarë. O, kjo gjë na mbush plot me shpresë, faleminderit edhe një herë Dili. Natën e mirë, miq. Momenti ku duhet të falenderojmë Berlin Tex, markat më të njohura, shumë lëshmëri në veshje, çmime të ulta dhe veshje ekologjike. Të gjitha këto në një vend të vetëm në Berlin Tex, por jo vetëm kaq. Aty do të gjeni edhe veshjet me slow fashion, një trend i ri që po përqafohet edhe nga personazhet me famë botërore. Të vishesh me Berlin Tex do të thotë të përqafosh natyrën. Dashuri, gazë brenga në fshetin, por unë të kam dashti. Shi unë bili qenë piklon, vetë di qëfar më mundon, ti e me vajza kur feston. Yeah.
shkodër të avish, si flaka me zjarin. Shumë pikpitje. Pak përgjigje. Po jala, si ndodhi? Se ndodhi? Jala, kush e preti? Kush e hodhi? Ne vim ke pitja, si jo, ne krye fjala. Ku o vadis? Ku do vatisesh Albania? Jala, kush do jetë sot eftu me këtu, sajmë sajmë e thethën? Jala, kush do zbërthehet sot këtu? E nepse ajo ka hap një emision si imi, mu prapë së mbetet hatri, se të ke fundit, kje thethja keshe im shtetë fort talentet e reja. Një përgjo, për emitimi anë një reklame mërë. Atëherë, pa humbur kohën e shkuar, ftoj këtu sajmë saj, Pranvera Mirakaj! Shumë falim dirë zunja, thëtë e Pranvera Borakaj, jo Mirakaj, Borakaj. Borakaj. Të më skuzoni se ma ka shkrytë Flonja Gabim. Mirë se në erdhe, Pranvera mirë. Shumë knajsi, është knajsi, të kam dikur që gjithë kohës nga ekrani, këshu që më vjen mirë që jemi së bashku sot. Falim nerit, shumë falim nerit, po me thonë drejtën e në unë sa herë qofte, më kitohet ajo konga. A Pranvera, Pranvera, zëti. Ndërë dhe tjera pas këtë e zëshë më bukë. Shumë falim nerit, shumë falim nerit. Një vizion plusit për supostin e matë si të erdhe të studia, në shumë falim nerit në te për supostin e matë si e të mdanë. E kam pa kursim. Shumë falim nerit. Atëherë, pa unë bërkohë në shkuar, në dvim ke pitja e parë.
Jalla. Si ndodhi si te me mitove mu? Dhe me thonë, kush ishte ai inspiratori që marrë ti për të hapë një emision si timin? Duke të vlerësuar shumë për emisionin, në fakt nuk ishte lidhje Quo Vadis me Sajm Saj, ishte një projekt i hershëm, le themi, pas shumë vite është eksperiencë në televizion, vetëm në Vision Plus 13 vjetë, si moderatore lajmer, si gazetare, 7 vite në 7 pa 5, mendova se ishte momenti përshtatshëm për të hedhur një hap tjetër, dhe ishte një emision i mirë menduar, dëshironim të bënim diçka ndryshe, mos të humbisnim në zhurmën e debateve që bëhen shumë shpesh në televizionet tjera, donim të krijonim një emision ku diskutimit ishte tet-a-tet dhe ashtu si kur se e thamë në fillim edhe së bashku, shumë pyetjeve të mënime të shumë përgjigje. Se na qa, se ta e në katër arë, gjepa. Bjeri shkurt, më pitja ime e shkurt, pa jë, 5 vjetë ati. Pa ishte pitja kërësore. Pa nejse pitja kërësore, nejse. Atëherë, të dashur telespektatusa, sepse njërzit janë shumë kërjeza din për ne, vim ke pitja e ditë. Jala, ti, a je zhelozë për mu, ose me sakë, a ndilë vetën inferiore me të ndaj me jeti? Absolutisht jo. Mua më vjen shumë mirë që në kohë të sotme ka zonja, femra, dhe cilat janë kaq të bukura, kaq të talentuara, kaq profesioniste dhe janë sot pjesë e ekranëve shqiptare. Kështu që më vjen shumë mirë, absolutisht jo, nuk ndje gjelozi. Aha, fëll. Kaq, i thash të gjitha. Ha? Është kaq? I thash të gjitha mësoj. Ti u hapë një orë, më thënë një atë lafi që ha. Është kaq? Kaq ishte zonja. Dhe besoj se i thash të gjitha edhe ti. Shumë faleminderit, jeni shumë me mene, ju shumë faleminderit. Atëherë, vim ke pitja e tretë. Jala, pse ta kam vëti emrin Pranvera? Emri ma ka vendosur Gjyshi dhe është një arsye më shumë edhe pse dua emrin tim, po pse nuk të pëlqen emri Pranvera? Jo, më pëlqen si emër, po për mendimin tim dhe ta kishe lockdown. Lockdown. Shashtu, se në fakt... Po se lockdown? Po e në kësaj Pranvere ne patëm lockdown, apo jo, ne lidhet me emri, të mërte mëra. Kemi pasur edhe shumë Pranvera tjera që s'kemi pas lockdown, kështu që unë nuk linda sot. Nese, po... Jala, se harova me të pitë. Të të vokëllë si, o, Jala? Është si shpirët, është një dashuri shumë e madhe, kështu që këto tre vite canë që është me mua, nuk e di, jam shumë e lumëtur, po së pëzjasmë të e përse ti e nën vete dhe kuptonë se gjithë do të thotë fëmijë. Unë nën? Jala, shanonëmi se të më qasë shpirëti më bënën me të gjithë kje thefe, me të shterpë. Gjithë kjo vajzë, bukur, aftë, profesionistën, me atë zëtë mrekullushëm që kishë në këllim dhe nuk e një partner, një burë, nuk e martuar? Mu ma qasë shperti, një breku martova, unë martova. Në fakt, ishte këshu se kur unë kam qenë shumë pretendente e madhe. Unë isha pretendente për s'kishte pretendusa. A këtonë? E kur vim pretendusat me se nëmi hikën ajo... Nesi, kam dasht me shku në fakt ke fundit, ke ki emisioni si o të bë këtu, ke Alpazar Televizion, ke përpuqen, për thash... S'ke gjetur gjatë? Yes, nuk pata guximin me shku. O mirë se ka dhe shumë emisionet tjera, është një Love Story, Princi Kalter, ka sot disa alternativa, disa emisionet. Shë Love Story mi Princa Kalter, shëm thute mu Princi Kalter. Princi Kalter, për Manhattatani, shko të hongër birek me lakror në bëbështic. Nuk për që lakrori? Po shë të sana për bëbështic, shë Manhattatani, thute e te. Reta e mu që shë princi lakrori. Reta e mu që... Ishim në Quo Vadis me thethen, drejtuese në emisionit mjaft popullor, Saj më saj. A e mshjeli jala? Ka qështë. Falimnerit e Pranverë si ishe me mu, e Pranverë e mërë në jamët, e gëzuar e për shumë vjetë. Gëzuar dhe një sezon sa më të mbarë. Gjithashtu. Dhe shpresoj të marrë sa më shumë përgjigje. Faliminerit. Edhe të gjeshë dhe dashurin e jetës. Nejse. Regjia, ju lutëm, ma veni pak siglen, pak sfandëza. Ishte ajo? Apo isha unë? Jala, ishim Sajm Saj? Apo këtë vatisësh? Apo...
Nejse. Ajo, o ajo, e unë jam unë. Ato e gjeni zhdo të hanë, e fethen zhdo të shtunë. Ju faliminerit nga zemra Franca, Lëvërsa, ku do shëndodhen. E faliminerit që në për supostin e masin keni dhënë, gëzuar vitin e ri, ma, natën e mirë. E paje prender, që kështu bilet e misioni. Do da gëmë parasur sezonën tjetër. Që faliminerit. Falenderit, dhe Shqyqerë, gëzur, pa që vitë në bari shadha. Oli, qa ben, gëzuar edhe ti, e shëndet e vetëm të mira, mo tre. Amine, në për të i shalla. Pa, ju më goje. Ami, shqyqerë, që shbënë në i gjëtë që shqyë të bë? Unë po bej baklavan, moj, po bej me 5-10-5, e pëqie e vasku shumë baklavan. Au, e. E pëse nuk bë, këta i fë shqyqerë, po bë baklav? Jo, me të zi me vasku në pësaj, vdjes për baklavaj, së më fje gjithë viti muajme, koke. Edhe pastaj ka kaluar një vitë shumë dhe stresuar vasku, shumë, zdoa t'ja bej dhe këte me stres. Me një baklavaj. E, që omi gjithë kjo potejo jam ove kësho. Buqe? Omi grasini e. Në puqe. Zuaj e. Zuaj. A në mojë ngrejë në zonën ka që fortëmi, qyshë, në jetë gjithë më halën kom. Gëzuar buqe, vitin barë më tre, një shëndet e breqet. Gëzuar, gëzuar, gëzuar. Jemi buqe, zuar o ti buqe, më pas që vitë mare në të ishala. Rosh, falimit. Për qëkja, unë i thëmë bëjka daif, qëkja du me bë baklav. A ju si e në tezi, pa mon me mos e i barko, ku do shkoj gjitha të psi e mo dhe baklava e mi gra? A jenim të hame. Një gjopë, unë menoj, pasaj daj një vetë. Ti të bosh baklava, ti të bosh kadaif, unë po boj hasude, masa një gadarojmë me një nga tjetërën. Sa thojkime, unë po gjitha baklava të për vasku. Për si e një moj gra? Po, oj gjile, amik. Gjuar, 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 gjuar. Falem nërë, se dhe ju gëzuar. Dhe ishta me ju pytë, me që ta bëjmo mirë pësheshin, me qëfar mishit? He, gjilet, gjo motrën, do t'a besh me mishë qurre. Do t'a zje shumë, luk, luk, mire mirë, e do t'ja edhe pësheshit lartë. E disi betë, të lëpish gjështrinjt. Me qa? Me qurë, qurë. Qa është me kjo? Qura? Qura, qura është qurë me. Bravo, shqyqerë! E, do t'jedhësh edhe vjozëm! Vjës? Vjosëmoj, vjosëmoj! Ti me meja hetë lumin në gjellë? Jam maj, a, bële, e shumë e këshu, nene gjitë, he! A, për t'i fërë! Dhe, he, në gjyle! Falem nërës, falem nërës! Ullë deti deshte me të thonë, po për që neti pull deti kotë me të pytë, sa ti vetëm jetëm shpi. Ha! Dishtë të me bërë, si qa halin, qa sajmin ti, oj buqë, vetëm qa jo. Ajo ka 3 mujë, si ka erë ti rëmë, 3 mujë është me korona, i vjen doktorim gjesë drek dërë këshpëja. Ty qa duhet, moj, kush hinë edhe në shpite me, a hinë edhe lpja? Ja, me gjiles, më duhet hirë, që mu për... Këtë jam të thënë, me që je veç një gjoj më shpëj, s'ke për qa e bë pull në detit, pra ndaj. Do t'i bani, mi me rrjesht të erat Si jë, e grafi, e fikjo, gëzuar një vitin barë. Baftë mirë. Raftë, paleminderit. Baftë mirë. Graje, i ka unë së u prish koha. I ku ëna, doli djeli. Je, je, i ku djeli, doli hëna. Si të duar. O bale, po le me gjithë djel, me gjithë hend, ta një mona nga trosë, ka në shherë këto. Në palatin tonë kam vetë myje, iku një yllë, doli një yllë tjetë. Sa shumë ditë një majgra, ty a bëj pytjet, është se dishtë tam ju a bëj pytjet. O ti gjyle, po ne nuk kemi në konkursu, më tre, të nga besh pytje ti. O fjo, të të bëj një pytje, ta te velsire po bënd ti. Ta një për anë kjo për ndakota, qaj ka këto. E, të bëj Po, diu, që shi duon ngër pandakot, panakët? Në ajo që blirë në mapo. E, panetone. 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 Unë e këtu se vua nga panik antiku. E blësira më të të zonë. Kam gatuar dhiple. Dhiple? Dhiple. Që shëmë i kjo i fitë që? Me peta, me gjalpë, me sheqerë, shërbet.
edhe bën rutullame si salam, edhe rutullone tepqi si gjalpër. A ke mërë besi që shpa? O ti e se ti nuk je ase trash, je shume zgjuar që... A me shqere? Dhipja esh me arra, me shërbet... E, me arra... Që përdritet në... si baklavaja që... Me na në tona e bëjmë kështu. Më e qishtë në ndryshet ti nga fiqja? Dhiple pra... Dhiple, dhiple... O fiqo, po ti e tanë edhe vetëm, maj gru. Me këtë me hangër dhiplen. Po nuk kam bërë vetëm dhiple, unë. Qa ke bërë? Kam bërë balkava, kam bërë kadaif, kam bërë tri leqe, kam bërë nga ajo tjeta tiramisuja. Pasta po, kam pan dispajnë kam bërë. Po që ti bërë me ka të qekë kam bërë. Kërështë, më shtim po, që të bëjmë? Jo, jo, shumë mirë, po ke gatuar për gjithë balatin, motre, ku doj fuqë gjithë këto? Mërë të keqen, ja edhe kësaj kocë, unë. Po, si, kërështëm, ha, ku të dua, si të dua. Po, ty të beftë mirë, motre, për, pëse zvajte nga djali ti për vitëri, por i vetëm shpisit të kusë? Të me qaj kokën nusja, e? Gjoj porte sajën. O fiqo pse a, o fiqo qohu, o fiqo shtriju. Këtu shtrijem kur të dua, ha, si të dua, ha, rehat, me qefin, ja, urdra, po, ha? Je, me qne, me ti fiqe, po, shumë hami fiqe me, në i dit ke për të mangërën e mu. Jo, si nuk të hase, jo, si kash. E me gjeles këtu, po ke për të ngrën hashe qeren. E, mirje, si dërdënë s'ki e shëqerë. Shejtane e shofio. Ofqo, le më më ha mua, ha buqje më mirë. Elmona, jo kam ishin e helme. Apo vini për një gëzuar të unë, me gra. He, shumë mirë. Hajde ne. Ikim. Demi për një gëzuar të ka jo. He, dhe me shku. He. Shka, me fiqe, këtë jam të të thënë, për ishte buqja pak më parë. O, Gjullo, pa? Ishte buqja të ty kje parë. Po e rdi na e ti 5 minuta, sa me bëgë zuar. Më mirë hakto të mija atun, në zuha. Qa më doni via via, o Shkosova, o Shqipnia. Që bësh, mëjra? Mirë, qa banë, si e? Të më qësh deri në aeroport në Rinas, bro? Po, bro, futo. Gjama do një via, via, o Kosova, o Shqipë. Rezi zemë qishë delia, o Samonë, o Shqipë. Që përshë përshë nga përpjas, orteja? Je në Terezia, si je në Terezia? A jamë se janë kësho këta më burë. A, ma shumë kjeqë, ma këto, shumë kjeqë, ma. Po apë për që me bë, që me do një via via, po Kosova, o Shqipnia. Resi zemë qiftelia, o sa e mole, o Shqipnia. Ama Shqipnia, Shqipnia shumë kjeq, bro, shumë kjeq. Ha? Rëmuje madhe këto, ma nuk merët vesht kur gjë nuk merët vesht. A, pa, pa, policia, policia, ku. A, o Shqipnia. Qëbuesh më qëbuesh ore... Policia vaj, policia. Kena që mi po. A vashë bur, ku shko në bur, a vashë bur. Në përjasë më, qëbuesh më ore... Gjamadoni via, mëse qaj kohë lalip. O vla jot, njëshi, njëshi. A ma shumë kjeq, ma kështo nuk bëhet, kështo Shqipnia, vla. A me tjeti, a vashë bre, ot. A pa pas janë to rrugët të cap, cap, Shqipeja, sapit kjeqë më vaj. Qëbuhet, ma këto, ma shumë kjeq, ma shumë kjeq, shumë kjeq, bro. No regull, no social distance, do me maska, do pa maska, që bëhet më këto? Shqiptaj e sabin ali. A, ba, ba. Ja ma do një via, via. Na këto. O, Kosovë. Ure. O, Shqiptaj. Se për njësë të cigare, bëne. Si kisha menjen. Kujnë njësë të cigare, ma këto në maqin. Shqipi më burë, se edhe këto të shikot, po dhe katë pohatë smalë. E, a jurë normal? Ja ma do një via, via. Natu, palate, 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 maj palate, qëbohet, ma me djetë, shumë keq, bro. Po tollët ku të lujnë këto, ha? Ja, në... Shqipërinë sabi, vaj.
Qa, Shqipnia, sapi, Shqipnia, sapi, ne në Staten Island i kemi shtëpëjat me lulishte, me gjona, jo si këto më? E që mu ka thy dhe kjo pasqyra e këtu nuk shafë mirë, duhet më u këthy me këso ishe. Dë në përpjas ish më të raftë të gjama ku të gjitha më. Jo, vaj jot është pilot, a? A? Vaj jot është pilot. Po që ish piloti më, pilot, për njerë bëhet i keqë, njerë përpjas. E, burash, jom taksisti numër, e disë jo mune, e ke pasqyte Danilin ke, ajo taksi drive e. Unë jam se, lari, 5 aksidente në mujë bëj maksimum jonë. Nuk bëjmë atë e për. Më po, për këtura mujë më pëse mës të bëhen aksidente? Gjama tu smerët vesht i pari me të ditin? E, jam numër një, lari. 5 minuta që në rinë sëndë. Qishë numër një, ma se ju s'jeni në Terezi, më. Ore, po si më shkë njërzit më lidhe në protesta ashtu, mëre, a janë në Terezi këta. Po Covid-i në përkam, këta me vrapa që e në grumbull, që bëjnë më kështon këta? I sekonde, policia, i sekonde. E që ke për të nabuhë, ti dhe nafesisht në burgër ti... Pa ja, se s'pus të burgë, që në të s'pus të burgër, të i se kanë dhe burgë, se s'na punë. Po mu ka thy kjo lali, mu ka thy ishe tukë, e, disa kam qenë 180 tuet. E kam prek një unë në këtu, ishe i burri kalimtar, që o ty, e kam prek atë, shpëtoj, qi i prek, për më thyvi për s'kyrën. A ju crazy, bro? Ha? A ju crazy? Ko që di? Bova kjo dhe crazy, ta ka pas e mërë, nuk e di. Gjama do një vjesi, që ka kjo me lali, o lali, o lali. Shefe më se na përpjas e lej fem në atur ti. Pa e se shohë më se e, sa për kje, bo. E, bro, e kuptoha ke mi Shqipën, ari, ha? Po që bëhesh me që e kuptesh për Shqipën e më jëmë, si më s'ta kuptesh Shqipën? Që të dire? Po më herë dhe të kënaqim këto, po ma, shumë kjeç Shqipën e ja, bro, shumë kjeç. Shumë kjeç, bro. Ama e di një gjë kom kuptohon sa që është këto. Se shqiptarët për 4 gjona vretën, bro. Ja, me ja. Po. Ha, ja, qa? E para, vretën për PS, për PD. E dita, për Inter Juventus. Për qere, se se mërë? Inter Juventus, mërë? O, e, pa, e, lali, inte i një që këzda, me. E treta, jo toka ime, jo toka tande. E katra, pse më pajt e move, pse të pash unë tene? Qish bëhet më kështo ma shumë keq, what the fuck, bro? Ti në pajt. Një gjo, keq e pajt, na me lezoj që kështë qeka këta zid para. Lezoj që i që thot. Zoti fluturak qësimi, ju rezultoni pozitiv në analizën e tamponit për COVID-19? Lidhuni me mjekun e familjës, what the fuck, bro? What the fuck, man? What the fuck? E, lali, ma se bëj laf me një, lali, se me këte ajmë buk, lali, me te punoj, ma keqen vaj. Unë erda në Shqipni këto të kënaqëm për në Covidin me vetët e ma hapish, mërë fucking toro lak, mbaj e maqinës e dëzbres shtetë. Shtetë dëzbres mbaj. Këtë ishë kështere? Këtë ishë kështere? Dera më së hapet, hape mërë derën? Hape mërë derën se dëzbres këto? $200 ke vlaj, se ndryqë së hapet ajo dera. What the fuck? Gjama doni via via. We'll be right back.
shikë o, tata. Shush. Ari kuftohet që agenturat në botë të zbulimit, ku të zbulimit, se dikur, dikur, i thoshin AGBV, për shumë, këta bashkëpunëtorët e sigurimit. Atari grupit bashkëpunëtim vulletar. Po kishte edhe emrat të tjerë. Ka letë spion nga këtar. Sa të duash. A, shumë. Përse unë kam qenë ushtarak. E di, e di. Ushtarak, me zbulimin, e kuptoj. Me zbulimin, e. Se të zbuloja ti e di, po nejte. O, ta shikot. Ty pa naftësit e mija organizative, më thejë të tharë zbuluse. I pa partia. Edhe më bëndë në ashtu, të madhin e kundra zbulimit. Ka lavon. O, qarë thuar. E që një madhin kundra zbulimit, e? Më i madhin fare, po të dhe. E, qa kemë, para e të regojnë. O, qa nuk kemi berë. A të të kujtoj unë operacionet që kemi organizuar ne? Qa operacionet? Po me cijane, me KGB-ne, më thejë të thash. Ka lavon, zesh. Po si e rezull, qarë të pa? I të mjerë shë fare pas kështë. Në banë me ndatë operacioni. Me i famë shmja ju e shëtur. Operacioni liqeni i vari... I vari bidonat. Jo, më jo, liqeni i vari... Më valë si Danubit, si i thonat. Valë si Danubit. E, valë si Danubit. E, qabër e ato ati... E, qarë i kemi bërë cia, se e rëdhën veci lokume me parashut, dhe vapë në kapë. E, kapët, e? E, u. A ty më li kemë basaj rusi. O, e marim ne këte, tha, i pan aftësit e mija, ta, më mori... Ka këbëja? 007, ama, a këtë gjua për 007? 007 është Amerikanë, nuk është rusë. O? E... Shke di rusën? O? E, nëse unë kam qenë. E qapë sot dëllimi ke patë? Ue, po Sergej i famë shumër, Sergej... Kje Sergej? Ja, ku e ke Sergej në të... Alla, po, zër... Gjo? E... Unë e veshti për vaksinën ruse? E, Sputnik. Sputnik. E... Në kje kockë. Qa, ti e prodhove, o? Qarë prodhoma, vërë manovrova vajta në Los Angeles City, yra, brenda, ju voda formulen, tre muaj para e nëzori rusë. Alla, vërë, dhe ti e ke bërë këta. E la ta të frizerit me gjish në gojzës, ma bëngoj edhe the me gjish në veshë. Kështë frizerit? Vaksinën Amerikanë, i la me gjish në gojzë, ta u usa, po në pozirë. Po frizerit, kush e prodhoj vaksinë frizerit? Pa ta doni ta prodhoni. E prodhoma unë, ore. Shua, mërë. Frizerit e ka prodhuar unë. E sigur ishte turkë, mërësur. Kush ishte turkë? Ju që shpiku këtë... Po turkë ja, unë. E lekët ku i gjetë, e një lekët, a që paguan lekët. Po lekët zonin, ati. Po paguan lekët, o si do be, pa lekët? Do e më gatruar. Dhe gjot, ashtë, se më atro dhe mua petirë. Në qëllë se ti të gënjesh, tuaj që unë, di të gënjej. E di si është ajo fjalla. Di të vjedhësh, di. Di të fqesh, zdi. Mos zvidh. Më tregor mua ti valë si Danubit. Miro, mirja, dakor, ti e di. Liqeni Vajkalit. E, vaj, e, mirë. Edhe atë loje kam bërun, ta tregova në nëtor historin. Që mirë qërje, më verë mua historit e mija. Pse mu duke se kërë kam bërun atë? A, da shimë, më bërë me nevra mua atë. Mirë, më sunze. A, ta një. Ti që i di edhe më kupton, po po t'jallë tregojnë atë të tjerve që s'marim vesh, do t'a besonin, e, bra. E, të mori rusi ty. Dhe jo, da Gjore kam, qërë të marve? Unë blodhë shtabi pardje dhe vendosi të kriot agjensia. Cili shtab, mërë, cili shtab? Shtabi... Kushe shtabi njërëse? Ne të dy, kur folë në pardje. A, miro, miro, ne të dy. Dhe vendosi të kriot agjensin e survejimit. A, survejimit. Syri Shqipojnës. A, shumë. Dhe jenë presidenti unë. Po, bema, më... Do të vesh detektiv. E, detektiv. Jo, mua më bekë shumë për jesat, kemë dhe unë i pozicit. Dakor. A, pra, jemi shoka për qarë jemi. Ka lek të madhë. Jore. Ka lek të madhë të papar. E, dhe ti, ka shumë kërkesa për detektiv. Jo, jo. Bura që tratoj gratë. Gratë paguajnë para për të kapur burin. A do duash? Gra që tratoj burat. Burat paguajnë para për të kapur gruan. Jore, për që nga leku i ma. Dashnorët tratoj dashnorët. Dashnore paguaj para për kapu dashnore dhe anastasilta. E, kuptona po jo? Ashtë liku i madhë, do me thënë. E, ki madhë. Pa lik, ha? Pa tjetër, ka shumë fitim. E, po këtë gjemë dhe njërës të tjerë, mërë surë. O, e, të ti boj veç nervat mua, vajtë. Më më lua fare, vajtë. Qa kemë? Por, po lek të keshë pa në Shqipëri, s'pi u ka sa të duash. Aaaa. Ka ti ka shqiptarë, për s'yut, ja, 4. Në regull, në regull. Nuk me thonë bindo këmë bëfengu mua. Nuk me shpëton do t'jo. Këtë spion nga mira si i banë dylbit. Ashtë qenë i posë të kap, apo? Ma me thënë që i bindo.
Duke qenë ata AKP-vet, duke qenë as urrati. Jo, këtu afër na ke, o zotri. Tu, tu. Urdhra. Çfarë je ti? Ky çfarë jam unë? Detektiv. O, më çfarë detektiv? Po me dylbi o çfarë? Çfarë detektiv ose se po mbajtë edhe goja. Jam më kështu, nuk është e vërtet. Po jam po, jam kështu privat me fjalë, si thon. Ashtu ha? Po re. Po unë jam presidenti i Agjencisë Syri Shqiponjës. E, hajde, vetë. Detektiv. Po, urdhra. Çfarë ke ka krau? Çfarë ke? Mërë vëllezër, kjusë anate, e si punë e së mundjes. A shu, e? Së mundje gjithëse? Po, së mundje gjithëse, po të kapi nuk të qitet. Të dhe posët e. Edhe sa për djeni, ta dini ju të dy, në atë kohë kam qenë bashkëpunëtor i sigurimit të shtetit. Së të shu, e? Po, si e gjithë. Jam i regju në këtë zanat. A shu, dukesh, dukesh. Dukesh, po, kraun, pëse ka pjerë? Kraun, a, krau është mesele tjetër. Ma vjen një grua mua edhe më thotë, kam dyshime se buri ima drethët. Nga jo që... Tash, tash, ka njërës të duash... Urdro, 50.000 leka më thamë. Sa da fazë e shumë? Pore... 50.000 leka? 50.000 leka, pa jam i lirë këshumë, se zdoa, nuk duat të ti murëzisë, e këpëton? Ka shumim të lirë, bravri, kime i tas fasule me të pjurë. Pora lekët unë, edhe thotë, të më gjesht ta se me këma dreth kjo kurvjari, tha. Dhe gjoj që i ta, se kjo është të mamë puna, që ka është të ngojë. Se vletë bukur. Dakord, i them. Më trego fotografin, kjo është bori, tha. Kjo është do saba, tha, ngrijet, tha, edhe del në likeni, tha. Ikë përvrap. Përvrap. E qim përvrap. Jashme ben fisur. Êshtë i vjetër, duket. Qa bërë? Dakord, i tha shumë. Në saba unë, te shpje zotris. I dole përvara. Dolla para une, por rjatja. Këj kështë vërë një palë gjuslyke dhe shkoj këj. Me vrap, me vrap, me vrap. E shikonë vërë gjuslyka ta mos dalohen. Po ti kështë vërë gjuslyka, po pa gjuslyka ti? Unë kështë këto gjuslyke të asë, që ato vija une, nga futë kote dhe të nashit. Edhe... Me vrap dhe ti, apo? Po qa vrap, po kam bicikletë, po? Me bicikletë. Kështë letë lafose, po? Po bicikletës ja hypën, apo e merë kra? Po një copere e mora në kra, se ishe malore, këtë para unë pas, ko është aty me të hyrë të likenit, o po që me i bjonde kjo. Ola, po. O ta shia të bjonde në more. E mira. Qaj e mirë, mo t'i këte kokërdoke sërë. Qaj ishte të mirë të valë, të valë. O qaj s'kishte ajo, ishte një bëthumbe, ajo rinde kësho, dhe vesho një palë skarpina të zeza. Qaj ishte? Skarpina, këputë, këputë me takë. Këputë, këputë. Edhe më kishte alamet të gjoksi dhe ikte kësho. E, pa, pa, pa. Pas ka qenë alamet, fërme, ta ma për të përgjuar pas ka qenë. Edhe, shabre. Edhe unë u vura pas tyre. U vura pas tyre dhe fetë u futa pas një peme. Të mqeva. Të mam si tarnë, të mam. U rotulluan ata, u rotulluan, kur shumë po vini drit pemes. Dhe ty? Dhe kur? Bej, po në ashtë njithash. Një të një pullar të pem. U një dhe peme je. Në pem kur vija. Të mam, s'pi u zi ata i temine. Kur shë unë, herë të bëthe pëmës ata. Herë të ty? Herë të kur. Po që kërkonin aty ata? Po për vrapo. Për vrapo aty? Për. E si vrapo aty? A ju vraponin, po ju vraponin nga lartë. Vraponin bukur. Po ti? Unë vrapoja në pëmë. A shu, he? Pore. A si vazhdoj vrapi? Edhe i duke vrapuar, i thot asaj. O zogu imi bukur, po pëse u treme më i drejtë qarke? Mori, lere zogun e vogën i thot, për shikoate zogun e bufit larta. Si kishte edhe zogjë të tërë. Po qa zogjë isha unë, unë. Kike zogun bufit larta. Në pasat që të kodin për. Më thot mua, më thot mua gjyro, qa konë aty ti thot? Në qa kojëm, po presi shoki thash. Ma i pëmës. Ma i pëmës, pore. Po përse nuk i thejmë mirë, po vrapoj dhe unë. Po, deshte i thosh janë njerë. E kuptor? Për andalo, ma thashtë unë të më kuptoj. Tha, mua lere shoku, tha, po, zërbit, zërbit, qiki, tha. Hajde poshtë. Jo, hajde poshtë, tha. Na t'jam baja, u detyrove zërbit. Se nuk ja, u t'i e farsholli. Ja, pa, po, kur u afrova, i dhashë një vëra pa ty. Jo, gjitë e kondre, sa? Që kondre, mora, të të poshtë, mora, edhe aty, dhe njët me prenguar, kemë të ruku, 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 e bëldu me mu liqen. Pas ka yrë në liqen, jore. Qa ma tanë, ore, më vate ujderë këtu,
Pas se shpëtoa kur u kujtoa, unë nuk di një notë. A, nuk di notë. Po që ke mbytu të vetë? Jo, nuk u mbytu, po halli, po më qëndrova atje, thaj. Hajtu, thaj. A, papë, shikon t'ja. U me i tova njerë, thash. Thot aji hajtu, u tregova burë. Dëgjo këtu, i thash. Unë po të regojnë burë. I thash ti? I thash unë. I thash atia. Në qofë se ti më rekeqë... Ja, e ka pa lajmëruar. Do të adish... Po të të rritë e keqë, që do t'i bëhe ti? Po që t'i bëhe, do i haja topin, që t'i bëhe. Që t'i bëhe ja unë, po. I thash unë, do të ngellem në dorë, e të mbash përgjegjësi se unë jam me tensione me diabet. A, e ka pa lajmëruar. Ore, ua, për jam i të gjuar, unë se më shumë. Po, të të ra u keqë? Jo, pak o gjera këshu, më bëri për qepe e kripë, më hajtë, e më thevë dhe i qikë dorën. A, tje pas ke thyër. Për 50.000 lek i bërë gjitha këto. Po, erdi dhe ajo gruaja, bravo i qoftë. Bravo, po ka njështë të mirë që erdi, më që përbleu, më tha ma urë dhe 10.000 lek shimë për dorën, tha, edhe që nge treguar trim, tha. Po, burin e në kallë. Da, i vate buri, da buri, a du. E të hirë të ka gjësia jonë, qërë shqiponjës. Qatë bëja bëja? Apo do funosh taksi pa licentë. Detektiv, detektiv. Detektivër, kjo e qaj i madhi fare. E ke pëso do nimi në të roku. Në të roku. Une? E. A shu, e pas. Po, rogës saj ka mund, sa do më qëndroj lifeja? 300.000 lekë muaj, edhe përgjindje këshu, këptave. Edhe bonus, edhe bonus. O, nda kjo vabet. Në regu. E themeluam a gjës Pre, mos t'i kanë zënë gjësyt ato lekët e mija t'i vla? A? Ato lekët e mija mos t'i kanë zënë gjësyt t'u? Qarë lekë? Lekët e mija ku janë, po t'themë? Opa, opa. Ku i ke qarë lekët e mija? Po prit një sekundë ti ti... Si të presë? O, prit një sekundë. Si të presë? O, qarë, po... Lekët e mija ku janë? Po prit vete, ti prit që të t'asjarë... Do t'asjarojë unë ku janë lekët e mija. E ke marë për tërës, Grazet. E ke marë për tërës, po të them do të asjaroj unë. Po nuk të biu nga këto gjera të jo, asjerë. Prita, prita të them unë. Ve, fol. Po, fol, po të themurë, fol. Fol, fol. Do ma lëshosh bluzëna? Jo, nuk ta lëshosh. Po lëshoma ose vetëm... Po lëshoma ose vetëm këtë bluzë kam edhe një të pirlë, ose i ka shitur të tira plakat. Dhe nuk rëndon vetë me pension. O jepi nga lekët e mija plakës për pension. Dire soj që kaposhin e ka nga unë. S'kemi nevoj ne për kaposhët tënë, se po nga kalë betë mishin në frigoriferë, d'akor? Jo, are, s'kemi nevoj di për kaposhën të nga? E mbaj gojnë aty se nuk vjetë shokët unë. O ti e ndyrës e ti vjetë shokët e qelizë. Mos, e po pritë me do t'a... Ku janë lekët e mija? Do t'a them unë ku janë lekët. Kisha 5.000 euro posh kokës krevatit, po te ku janë t'ashi? E po se ti e mbyllë gjdo fjalli me grusht, më lertë të vlasë. He, folë. I kam unë. E di unë që i kje ti, e di unë që i kje ti. Po pra nëjtë e mund ziri. Por... Kuj ke lekët? Kuj qove lekët? Kuj qove lekët, po të themë? Ti mora borsh. Mi more borsh, e? Po. Po ti e kje vetë suratin si borsh. O, po mos, po prisa nuk ti mora për vete, mos e po e merë për tërës, po të themë. Unë ti mora për një shokun tim. A ju ka një shok që kështë një shok tjetër? A ju do në të tjetë të durata familje, sa në burë? E unë për mirë, thash, i mora. Ashtu, e? Do me thena, a ju do bënde 5.000 euro durata, a ju shoku i shoku të shoku të ndë, e? Po edhe baba gjyshi do tali bjusën, po po mori veshë të bësh 5.000 euro durata. Do bësh, do bëjnë derë ky me gjënë time. Ti pasaj pëse mërzit e shkaj shumë ty, si kur së yni në sy këto numrat me 4 shifra. Jes më yni në sy. E bëra nga i natë jotë, kemi mërë e lekë. Më qërë ke? Që të pëllëcasin ty kam. Ore, që të sojnë qik nervat, Birazer, se se ke mirë këshua. Unë them që ke nevoj për një 2-3 ditë liri me kushtë. Kurse ti ke nevoj të martë ka të nga dritarja, unë gjove? Ore, nga dritarja nuk me do se ka kanjë, la pa do isha e durveti pari. Pritë. Se tëtë. O pritë o të tafe mund, po të fësë. O pritë o se do zgjiden dë tara, ore, se si e diti, se vetëm ti ka halë. Po edhe unë ka malë. Edhe unë ka malë, edhe da dishti alin, ti maron alin tëndë. Kam 3 ditë që s'mëzej gjumi mua këto, e diti apo jo? Qa alin a kjeti, e, na tregoj njërë, hajnje, ta marim vesh.
Na drego qik për halin të ndë. Si të futim një breth këtu, mo birose? Por e se në sikur s'po t'gjoja su mirë nga vjeqe, ta që ma thuj dhe njerë. Një breth, mo. Si ta futu në këtu? Breth, shu. Breth. Breth viti rive. O, breth, ose janë festat për mirë, breth, o të votës, këllë ta kemi këtu për mirë. Shikoj se kam unë aty posh kokës jastikut, mu të jastiku kam posh aty një 2-3 bela, mirë një. Qa ali ka mund, qa thot kjo, do të e breth, o, mirë vjeshti qa betu. Ore, nuk kam, nuk kam altë mafë, më... E mos si ta futim, se ti kemi sh... E futot unë një breth, apo jo? E mos erë shfestësh për mirë, po të te more, edhe par vjetë, pa breth festova më zunë. E mirë vjeshti qa thot e vla. Ore, unë ka malë tjetër, oj, ne duhet fusim tu një kile malë, se në mbaroj. Që nuk në e fut me një eri, polici që kishim ata për indrojnë gjithë dy ditë, ata të fënëshës. Kusht do në e fusit ashtë? Këte halë ka mu, ti më to ma bredhi. O bredhin, mo vla. Shiko prap. Po të, se shmë thua, se shmë thua e diti. Unë po të them, duha të fut një bredh të boskën. Qorapen e kam gjetur, për shambu, nuk të kërkoj. Ku e ke gjetur qorapen? I lirit. I lirit, ojam. E ka këshu me motive e festash? E? E ka me motive e festash qorapen? O një qorape, o gri që varet në dera, unë e kam fiksim. Edhe një vjeqe në 12 pa 5, e marë në 12 e 5, me dhe me ke ka si baba gjyshi. Po ko të mërë festa, ma? Po mirë, thoi baba gjyshi, të pusi dhe një kile, se baba gjyshi nuk e kontrolo njëri. Qarë thua, ma? Qytë pëlcasin. Thoj baba gjyshi, të fusi një kile malë, se nuk e kontrolo një rikë, të po temë. Ta që ti talësh me mua, më po të themë ka malë, ti më thua mua. Ore, djo këtu, ajde këtu afro, afro, afro. Do e djetu njeri, që të fusi një kile këtu branda, kuptuar. Si që, do me ke po flasu. Ajde afro, do e djetu njeri, që të fusi një kile këtu branda. Kuptuar? Ashtu. Edhe neve do t'i japim hakun e tia. Kujt? Me ke? Kujt i apësh? Kujt të qarë gjak do apësh ti, ma? Me ke do apësh gjak ti? Me ke do apësh gjak ti, ma? Në tre dit kemi që kemi dan nga infirmeria. I thejt me andjes tia. Se ti edhe trim t'i nazijesh me këta që gjysmën e burgu të kaloj në palestër. E, amane. Po që që i thosh ati, mo që lo nga syri se do manzish? Ah, pika ty, pa... Aja do të qashtë ti theshë. Po ta njëse shërin me ty e ke njësu me një mangu të bla. Pse na merë për shërin e dhe ti... Thuaj, aj do dalim për çanta për shemë. Qa thua, qa thua? Êshtë një shaka aj dutësh, kjo se kuptoni ju të drogës. Me gjitha të brezin si do të bëjmë. Se nuk ta zgjith do të talë qike. Po mundoj njërë se mos e zgjithesh. Ore, nuk ta zgjith dot, po të them, nuk ta zgjith dot, dua të fut një brez këtu, e kam se zban, nuk festoj dot, se këmë bete tër vitin pers. Kurse unë dua të fus një kilje mal këtu, se në jetës në tër viti fukaralek. E po si do t'ja bëjmë? Po e gjithë ti po t'jem, unë ty po t'jem. Po s'dija, unë ta dija, unë do t'esha ty. Ty të thash, ti s'di, si do bëjmë, po të them. Ore, duhet aji tipi që aji që të fusi malin, të fusi dhe brezin. Rrugës i trishtuar, dikush po ecën një i dashuruar, dhe fare vetëm dashurin që humbi, duke kërkuar si i erdhi fundi, iku dhe lo. Rrugës i trishtuar, dikush po ecën një i dashuruar, dhe fare vetëm dashurin që humbi, duke kërkuar si i erdhi fundi, iku dhe lo. Nuk e di ku tretet, ku përqafohet, apo ajo fshihet, dhe përgjerohet, ratatatati, ratatatata. Nuk e di ku fshihet, ku përgjërohet, apo do të kthehet, dhe do pëndohet, ratatatati, tataratata. Di
DJ, zgara korçare, yo! E música to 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 lo. E música to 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 lo. Tito tito to tito. Rumania to to lo. Tito tito to tito. Rumania to to lo. Miau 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 miau. Ciu ciu to to to. Miau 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 miau. Ciu ciu to to to. Dum ci ci ba ci ci dum ci ci ba ci ci dum ci ci ba ci ci ta ta dum ci ci ba ci ci dum ci ci ba ci ci dum ci ci ba ci ta ta tin ta ran ta ra ran ta ra ra ta ra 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 tin ta ran ta ra ran ta ra ra ta ra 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 ta ta. Faleminderit. Dhe erdhi momenti i fundit i Inger. Si thotën ajo kënga? Si që dita, si që thash, mere Inger se ta lash. Goni erdhëm në fund. Kjo ishte buqeta me plot humor që ne kishim përgatitur për këtë ditë të parë, për këtë mbrëmje të parë të këtij viti, që unë uroj të jetë sa më i mbar, sa më i bukur, plot shëndet dhe plot dashuri për të gjithë ne. Unë e di shumë mirë që të gjithë në një mënyrë presim vaksinën. Por ne këtë vaksinë që kemi e shpërndam sot dhe urojmë ta kemi në çdo ditë. Të qeshurën, të qeshur qofshi. Gëzuar. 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 Gëzuar, Toni. Jo, me shumirë është vazhdojnë një. Bravës. A ju pra ishte pronari incenil... Incenil...
Po e thosha, po e thosha tërkohon me vete dhe prapë. Se 50 edhe 50 bëjnë 60. 72. 72. Ja të dy, shatë të dy, me makinë logaritë i qënë tërë. Pra, 50 me 50. 50 e 50, sa bëjnë? 72, urë dhe folgjë. Të dy a bashkë, sa bëjnë 50 e 50? 72. Kretë serios. Të thotë tre herë pa marë frymë, ramaik, ramaik, ramaik. E thotë më bonët. Ama, do të se. Dhe sa e rëty në shpitë, thotë ramaik, ramaik. Nuk duham të më të shëndetë. E të gjokëti. Nda zdo të akimi me atë djallë, e shikon atë? Shikon mirë atë burë atje. Shikon atë duham të më ju dhe në dera. Qa të bëjnë, unë gjela të unë t'irë si të përnatë, qa të bëjnë? Po nuk përpiqe një fare. Po jam i pa janë gjumë, qa të bëjnë? Kam disa herë ju kam përgjuar, është dhe gjojë shurë, ma. Po bananën, mora. Shka banane? Si për s'ka e shi? Ako me nuk u fryve mi, po t'i qënë gjetë mërshme. Po më po shtikon me këto. Ki moj sa shumë. Grida ato urë, më më shumë në fëtyr. Ja, angra, 6 banane, 1 kilo hara, 2 kilo hara. A gjithë të bashkë të ngëllore, shto zanore, shto një kshu. A shto zanore, fut nga një flotë dhe përsëritet ajo e fundit. A, e kuptova, hafaj dhe fe, hafaj dhe fe, klasë fëhë. Hafasë fë. Oke, hafasë fë, oke. Jam gjalli tantë, una. Unë jam princë, ma baba. Qarje, ma? Princë, princë. Qarje. Që nga nga këto, e bi? Ashmin, sa kalon dajti? Dhe dhe ja, dhe dhe morë... Dua, ma. Pas ka qenë për të të më firë. Në jaku e kemi për poshticin. Kopsho, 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 kopsho. Kopsho... Se jam i dzetë, mova! Hajde, pof, pof, pof! Kopsho... Kopsho, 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 kopsho... O kurofsho, mosu vrofsho! Kopsho... Dhe të përkëdhele! Bravo! Falemdoja! Shumë bukur e recitove! Lungoja ty, mo! Falemdoja! Falemdoja! Tjep, tjep, nuk e rëshur! Leta pështë e skrejtë të një fëmek! Tete, ashtë e te për tete! Ashtë e te për të lutëm! Tete! Jepi plejart! Ha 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 ha
Что ты мою делаешь? Gati, gati. Man fund tahe, fjalla ime mund të rëshqase, rjetëshem në përqyoj. Nejsa. Sa, inshallah, një vit sa ma i marë. Kini shkëputje, Dibra. Mbaj tekstin para dhe është më e thjesht. Do t'a pysin laqin për ndonjë gjë. Nga fona... Nga fona fisni. Po laqi. Dhe zuar. Zuar e një vitin barë. Pak stres ka në akumbulluar, o. Qa kam për? Akumbulluar. Ba, po folio një kjallë. Po shtë flaset muari. Po si a bën me këshu si bërtet këtë do verë palati në këmbë? Po si a bën? Mu dha jahu e kam të. Areja! Areja! James! Ah! Kjo është anejo, kjo është